Mirë mëngjes, miq, ju përshëndes, vëllezër motra, kudo që jeni, nga Shqipëria deri në Australinë e Largët, ju uroj një ditë sa më të mbarë dhe ta fillojmë herët këtë ditë duke kushtuar tërësisht ora juaj. Pra që nga ky moment, ora 6 deri në orën 8, do të jemi së bashku. Do të ndalemi në disa argumenta, cilat sigurisht tërheqin vëmendjen dhe do të jenë edhe titujt e shtypit të ditës sotme. Bien sy deklarata e ambasadorit amerikan e dytë brenda pak ditësh lidhur me situatën në Shqipëri, pas asaj që kishte të bënte me raportin mes të drejtave qytetarëve dhe mos pra efikasitetit të punës së qeverisë, tashmë në fokus ka qenë pikërisht një tjetër betejë që duket se nuk ka dhënë pra efekt. Lufta, bëhet fjalë për krimin dhe ambasadori amerikan ka qenë i ashpër, i fortë në deklaratat e tij, ka numëruar pra edhe emra konkret të personave të cilët sipas tij janë treguesi i qartë se krimi në Shqipëri është më i fortë dhe padyshim që duhet pasur edhe në vëmendje ajo që ka thënë lidhur me 20 familje që kontrollojnë, 4 prej cilave janë dominuese në kur flasim familje kriminale, nuk flasim për familjen biologjike, por për bandat mëdha kriminale që funksionojnë në bazë të një kodi familjar i cili sigurisht është shumë i rrezikshëm pasi bëhet lidhja më njëherë pra me grupet mafioze në Itali, të cilat sigurisht janë të tilla. Gjithsesi, ka sjell shumë reagime, do besoj se do të ketë shumë debate gjatë këtyre ditëve lidhur me këtë çështje, dhe janë reflektuar sigurisht edhe në debatet e para mes parlamentarëve shqiptarë, gjë që ka sjell edhe reagime të përfaqësuesve të ndryshëm, ish drejtues policie apo drejtues të sotshëm policie, të cilët bëjnë vlerësimet e tyre lidhur me këtë situatë. Megjithatë, nuk është vetëm ky problemi, sigurisht ky është një problem i madh sepse ndikon tek jeta e gjithë secilit prej nesh, tek jeta e vendit, tek jeta e politikës, sepse janë grupe kriminale që sipas gjithmonë sipas deklaratave apo sipas denoncimeve që bëhen, kanë edhe lidhje të forta politike. Por ajo që gjithashtu është për të thënë dhe padyshim që nuk mund ripa ta thënë, pa e thënë, pra është fakti që në Shqipëri, në çdo rrugë kemi rrezik të tillë, pra kemi ata kriminalet që nuk guxon të kalosh me semafor jeshil se të shtypin me makinë apo që zon vijat e bardha apo që zon rrugën apo që zon trotuarin apo që kanë lokale apo që nuk të lën të kalosh para një dere apo ku diun me radhë, të cilat janë të gjitha këto efekte sigurisht të funksionimit të lartë të nivelit horllëkut që kemi në rrugë. Tërko, tjera ngjarje sigurisht që vijnë edhe të fokusuara, sot është një moment feste për gjithë ata që ëndrojnë të ikin në vend në tokën e premtuar, siç është Amerika. Sot fillon lotaria kombëtare amerikane, pra lotaria amerikane, siç është lotaria vizave, pra, dhe besoj se do të ketë interes. Do të shikoni sot se si do të zaptohen pikat ku bëhet aplikimi dhe se si do të vrapojnë njerëzit për të bërë sa më shpejt, se thuhet që kush e bën në fillim ka më shumë shanse. Në fakt, jo, njësoj është, si ditën e parë, si ditën e fundit, njësoj shkojnë ato se me internet shkojnë. Kështu që sot do të jetë një provë tjetër e rëndësishme nëse shqiptarët vërtet duan të ikin apo duan të ndërtojnë të ardhmen këtu. Shohim. Ndërkohë, ngjarja e rëndë edhe në Amerikë, pra me që po flasim për ëndrën amerikane, në Amerikë ka pasur një tjetër sulm terrorist, paktën kështu është marrë përsipër nga ISIS, ngjarja e ndodhur në Las Vegas, ku janë vrarë rreth 50 persona nga një person i armatosur i cili qëlloi nga kati i 32-të i hotelit ku qëndronte në sheshin ku po zhvillohej një koncert rocku dhe pasojat sigurisht janë tragjike. Autori është vetë vrarë momentin kur u rrethua nga policia. Bëhet fjalë për një 64 vjeçar amerikan i cili me sa duket ishte rekrutuar nga strukturat e ISIS. Të paktën kështu ka deklaruar në median e vet Shteti Islamik. Fillojmë tani të lexojmë shtypin e ditës, së ndalim në titujt kryesor për ditën e sotme është Gazeta Shqiptare e cila vjen me titujt e saj në këtë mëngjes. Ishte për ndjekurit 350 përfituesit e rinj, është titulli qendror, dëmshpërblimi, emrat e trashëgimtarve dhe dokumentet që duhen plotësuar. Ministria e Financave keni vetëm 2 muaj afat për të marrë kësin e dytë të dëmshpërblimit, hapa që duhet të ndiqni për të mos ju kthyer pas. Pra, nëse nuk e merrni, sigurisht thet si shumë parash, pra nëse nuk e tërheqni nga banka. Ndërkohë, titulli i rëndësishëm, padyshim që vjen në Gazetën Shqiptare, është ai i deklaratave të ambasadorit Donald Luk, 4 klane kontrollojnë Shqipërinë.
Fildezi u la në Baltë, pra bëhet fjalë për gjyqtarë në Shkodrës. Vetimi u përplas gjyqtarët me politikanët. Ambasadori amerikan ka shumë shullaz, Lul Berisha dhe Klement Balil të tjerë në Shqipëri. Në fakt, është ajo pra që thamë par i kemi çdo cep të rrugëve. Shkrimi në faqen 2 deri në faqen 4 me gjithë reagimet përkatëse. Fotot nga Butrinti, ndërtimi në park, pra në parkun arkeologjik të Butrintit, Berisha, Rama po e bën vil familjare. Ministria ka qenë, është shkrimi në faqen 11. Unë kërë kam vizitu për herë të fundit Butrinti, nuk ka pasur vetime, me gjithë ministria kështu thot. Dëshmia në polici, sulmohet i shefi i shik në Berat, dhunuesit, skambaruar më kaq, është shkrimi në faqen 8. Shuhet Robert Elsie, Shqipëria bisedime me familjen për t'i realizuar amanetin, është pra deklarata e tij për t'u varrosur ose në Shqipëri ose në Kosovë. Shkrimi në faqen 12 dhe 13. Universitetet ku shfiton të Politekniku e Bujqësori, hapet sërish portali U Albania, regjistrimet të vazhdojnë deri në 14 tetor. Raundi 2, emrat në financë, kontabilitet, ingjineri elektronike e informatik, shkrimi në faqen 16 deri në faqen 19, pra me gjithë renditjen përkatëse. Detajet e reja atentatit në Vlorë, pranga lanajt, zbardhet dëshmia e plot në polici, është shkrimi në faqen 8 gazetës shqiptare. Çfarë ndodhi, sulmi terrorist në Shëba, vritën 50 për vetë, 1200 lagosën, kush është autori, janë detajet që vinë në gazetën shqiptare. Ndërkohë në Krye kemi opinionet e ditës nga Jorgji Kote, ribashkimi dhe mençuria politike gjermane, shkrimi në faqen 20 dhe në faqen 21, personalizimi si rënje e demokracisë, nga Arjan Galdimi. Kalojmë tani në gazetën e Shekullit, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli qendror, dëm shpërblyen 350 të përndjekur. Emrat e përfituesve të radhës që do të marrin këstin e dytë, dokumentet që duhet të plotësojnë. Pas mbylljes së procesit, prish të dënuarit politik, dëm shpërblimi po vjen për pasardhësit. Dokumentet që duhen dërguar nga trashëgimtarët në Ministrinë e Financave kur revokohet prokura, shkrimi në faqen 15. Akuzat e ambasadorit shpërthen në lu, 4 klane drejtojnë 20 familje kriminale në Shqipëri, fakte të rënditse mbi krimin e organizuar në vend. Ambasadori amerikan citon raportin e departamentit të shtetit, Shqipëria si Amerika i 100 viteve më parë, 3 komente nga Fevziu, Bushati dhe Zhej, shkemi në një speciale nga faqja 4 dhe në faqen 9, pra është një pjesë e rëndësishme e gazetës. Parashikimi Fondi Monetar Ndërkombëtar viti 2018 do të jetë i vështirë për shqiptarët, shkrimi në faqen 14. Kryet gazetës kemi edhe titujt e tjerë. Dëshmit masakre në Las Vegas, 58 të vrarë dhe 515 plagosur, shkrimi në faqen 17. In memoriam, porosit e fundit të Robert Elsie për shqiptarët, albanologu kanadez ndahet nga jeta pas një sëmundje të rëndë, 150 vepra dhe apeli fundit, të ruhet historia gojore shqiptare, shkrimi në faqen 18 dhe 19. Speciale, Katalonia kërkon pavarësinë, Europa zyrtare është kundër, pavarësia kërkuar e rajonit pasur me 7.5 milion banorë dhe që ka dallime në gjuhë kulturë me Spanjën, pse është kundër Bruxelles, shkrimi në faqen 16. Cristian Panucci, gjithçka ndaj Spanjës dhe Italisë, se kthehen xhaka e cikalleshin kombëtare, shkrimi në faqen 20-21. Ecim me titujt e tjerë, raporti radarët në shërbim të trafikantëve me DNI-n e Ministrisë së Mbrojtjes, shkrimi në faqen 11. Koment nga Brigida Kogdhima, qëndrimet e Kogdhimës përvëluse si uthulla dhe acidi në plagë, shkrimi në faqen 9. Dalemi tani në gazetën Tema, e cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli qendror është pikërisht deklarata e ambasadorit Donald Lu, denoncimi i fortë i Donald Lu, thot gazeta Tema, 20 familjet mafioze bëjnë ligjin në Shqipëri. Është shteti duhet të reagojë, është titulli pra kryesor i gazetës Tema. Në krye kemi titujt e tjerë, si ndodhi deklasimi komunisti Gerta Lokut nga opozita demokrate, shkrimi në faqen 6. Presidenti grek Pavlopoulos sulmon Ramën nga Beogradi, shkrimi në faqen 3. Editoriali nga Mirobaze, pse të gjithë janë dakord me ambasadorin Lu, shkrimi në faqen 8 dhe nga Andi Bushati, pse Donald Lu foli me emra, janë dy editorialet kushtuar pikërisht deklaratave të ambasadorit të Lu, i keni në gazetën Tema. Vazhdojmë më tej. Nga Artur Zhej, tek Fatos Lubonja e Blendi Fevziu, si e komentojnë analistët shpërthimin e Donald Lu, është shkrimin faqen 6 dhe 7.
Dahet në mënyrë të papritur nga jeta albanologu i madh Robert Elcie, amaneti i tij dua të prehem në Shqipëri. Shkemi në faqen 10 dhe 11. Çfarë po ndodh me Vjosën? Gjermanët e quajnë karikaturë studimin mjedisor të kompanisë turke. Shkemi në faqen 11. Dalemi tani në gazetën Dita, e cila vjen me titullin e saj qendror, është një analizë nga Viktor Malaj, dervishet e kullës, kulla, dekorata dhe antikomunistët grabitqar, historia e treguar nga dervishet, profetet dhe analistët e Tiranës, është një analizë në faqen 23, pra nga Viktor Malaj. Procedurat e aplikimi për kartën e shëndetit, rregullat për ta përfituar online, shkemi në faqen 11. Analiza është forca zgjidhje, çfarë do të ndodhë me Spanjën pas referendumit, shkemi në faqen 9. Lajmi vonë dhunohet në prit i shefi i Shiku të Berati, sa po këthyre nga Italia, shkemi në faqen 13. Pashdojmë me titujt e tjerë, formulari një sot lotaria amerikane, uzimi si të dilni fitues, shkemi në faqen 16. Adresa ku duhet të bëni plotësimin e formularit, kushtet për arsimimin dhe përvojën e punës dhe një porosje veçantë për fotografin që do përdorni. Në Brëndësi, në faqen 18, veteranët pa kënaqur, fryma anti-lunch ndiqet edhe nga televizionet, kryesia e komitetit të lunch. Fakt duhet bërë një dallim se nuk ka as me luftën asnjë gjë, nuk ka askush, sigurisht ka me atë çfarë ndodhi pas luftës, edhe televizionet këtu fokusohen her pas here. Vdes Robert Elcie, albanologu që la amanet të varroset në Shqipëri, in memoriam është shkrimi pra që vjen në faqen 19. Dalemi tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titullin e saj kryesor, në kryet gazetës është në faqen 6, pikërisht për vdekjen e Robert Elcie, lam të mirë Robert Elcie, albanologia në zi është shkrimi që vjen në faqen 6, pra për vdekjen e albanologut gjermano-kanadez Robert Elcie. Titulli qendror i gazetës Mapo, kriminaliteti, akuzat e lu, në Shqipëri veprojnë 4 klane kriminale, nuk janë kapur peshqit e mëdhenj, është deklarata e fortë e ambasadorit amerikan, i cili akuzoi sistemin e drejtësisë për mos arrestimin e peshqve të mëdhenj të drogës, nësa tha se Shqipëria mbetet në rrezik domethënës nga pastrimi i parave, për shkak të korrupsionit të kudo gjendur dhe një sistemi ligjor të dobët. Basha, ti kërkosh Edi Ramës luftoj krimin organizuar, do të thotë ti kërkosh të luftoj vetveten. Vasili, krimi kompromenton jo vetëm sigurinë dhe stabilitetin e vendit, dhe sigurinë e jetës së çdo qytetari. Shkrimi në faqen 5. Ndërkohë, një tjetër deklaratë e fortë që ka kaluar sigurisht për shkak vëmendjes që ka deklarata e ambasadorit amerikan, por është deklaratë shumë e fortë kjo edhe emisionit FMN-s. FMN kundër bashkimit të tatimeve me doganat. Rishikoni planin. Sipas FMN-s, deri në fund të qershorit janë akumuluar si detyrim të prapambetura 16.5 miliard lek ose 120 milion euro, në cilën rreth 1/4 është TVSH e parimbursuar. Shkrimi në faqen 4, ndërkohë që ka mbajtur edhe një qendrim kundër pra ose e ka parë si problematik PPP-në e famshme, pra partneritetin publik-privat. Ndërkohë, editoriali është nga Ervis Iljaza, i fokusohet pikërisht tek deklaratat e ambasadorit amerikan, ta pranojmë misionin shqiptar të Donald Lu deri në fund, është titulli që vjen në gazetën Mapo. Komenti nga Bledi Lami, situata në Katalonjë në dëm të gjeopolitikës europiane, në faqen 6 nga Edison Ypi, komenti në faqen 7, Gerta Qau Pak, është titulli pra që i referohet historisë Gerta Lokut. Ndërkohë vjen pra me te në faqen në ballinën e saj në faqen e parë pra gazeta Mapo, tragjedia e Las Vegasit, të paktën 58 të vdekur dhe mbi 500 të plagosur, shkrimin faqen 2. Otranto sekuestron 712 kg kanabis, arrestohen tre skafist shqiptar, operacioni pra ndërkombëtar në faqen 4. Suplement Mapo ekonomi, beteja me informalitetin, shumë aksione dhe pak rezultate, shkemi në faqin 9 dhe në faqin 11, në fakt dje, besoj e keni parë, keni vënëre, se në për Tiran ka pasur shumë njerëz me këmishat bardha, disa dhe me kolare, këshu pra ishin këta tatimeve që po ndjekin hapas hapi evazionin dhe informalitetin. Ngërqësh nga Bujar Kapexhiu me goditje të përqendruar është pra pikërisht lidhet me këtë argument kundër informalitetit, janë tatimet, inspektorati punës, doganat e kështu me radhë.
Lëm pas gazetën Mapo, ndalemi tani në Standard, gazeta që vjen me titujt e saj kryesor sot, në Ballinë krimi zotëron Shqipërinë. Është titulli pra që i referohet pikërisht deklaratave të ambasadorit Donald Lu. Kritikohet fort qeveria. Kur siri i administratës së SBA-s apo rizimi i ambasadorit Lu është pyetja dhe sigurisht një lloj habije që ngre gazeta Standard në faqen 234 në shkrimin special lidhë me deklaratat e ambasadorit Lu. Ambasadori Donald Lu shpërthen në akuza dhe përmend emra. 4 klane kontrolloj 20 familje kriminale. Shteti skapi asnjë peshk të madh. Vendi në rrezik nga pastrimi i parave për shkak të korrupsionit të kudo gjendur. Vasili, ambasadori merit që i tregoj me gisht banditet, por nuk nominoj krye banditin. Paloka, askush nuk u mallëngjyen nga këto të vërteta. Jehona do të shuhet tek shfaqja e rradhës. Analiza për qëndrimet e Donald Lu, Fatos Lubonja pyet ambasadorin, keni informacione të reja që reaguat kështu? Është pyetja pra që ngrihet nga reaguesit. Udhëzimet nga ambasada nisin sot aplikimet për lotarinë amerikane. Këtë vit ka ndryshime, socialia vjen mbra në faqen 18. Basha, qeveria e dal nga shitjeja votës i përket kriminelve dhe jo qytetarve. Urgjent reforma zgjedhore, shkrimin faqen 5. Në Brëndësi kemi titujt e tjerë, Banka Botërore nxën si shqiptar mangësi të mëdha, jo vetëm në shkenca, por edhe në leximim. Pra, shkolla në një nivel shumë të lartë, pra, sigurisht në ato shkollat që flasim për ditë këtu që i mësues jep 5 klasave apo ku nxën si duhet ecin 2 orë në këmbë për të shkuar në shkollë, sigurisht që nuk do të mësojnë dot as shkencë, jo, po as leximim dhe as matematikë. Atentati në Vlorë arrestohet shënjestra e dyshuar e sulmit. Duan të më eliminojnë. Nuk kam parë asnjë, është aktualitetin faqen 7. Analiza e gazetarit Adriatik Kelmendi, pse Tirana po shkatron të vetmen urlidhje Shqipëri-Kosovë. Shkrimin faqen 10-11 dhe është një analizë absolutisht për të lexuar dhe për të reflektuar ndoshta nga shteti për autostradën e kombit, e cila padyshim që është tashmë vërtet në rrezik ta humbas këtë vlerë, sepse momentin që do të vendoset 10 euro kalimi, sigurisht shumë njerëz ndoshta do ta shmangin dhe sigurisht të parë do të jenë banorët e Kosovës. Rikthehet fenomeni, kapen 712 kg drogë në Otranto, arrestohen 3 persona, aktualitetin faqen 7. Gjarja në Berat u kthye para pak ditësh, dunohet në derën në shtëpisë i shkreu i shish, aktualitet në faqen 8. Padorashka është rubrika që e sjell gjithmonë pra gazeta Standard. Lungomare off. Vlora mbajti rekord, 11 kanale të hapura për ujrat e zeza. Pa Lungomare është e bukur, por rreth saj ka plot ujrat zeza. Kalojmë tani në një tjetër të përditshme, është gazeta Telegraf, e cila vjen me titujt e saj kryesor. SBA ultimatum qeverisë për bandat kriminale. Deklarata e fortë e ambasadorit amerikan Donald Lu. Sipas raportit të Departamentit të Shtetit, Shqipëria është qendër e aktiviteteve të krimit të organizuar që përfshin trafikun e drogës, armëve dhe prostitucionit. Shkrimi në faqen 2 dhe 3. Ndërkohë, me që është kritikohemi nga amerikanët, ëndra më e madhe është bëhemi së shpejti amerikan. Emigracioni shqiptar, sigurisht, pra është sot nis lotaria amerikane, plotësimi i formularit familjarët dhe kush skualifikohet, të shkrimin faqen 9. Ndërkohë, sekretariati shtetëror për migracionin në Zvicër shpall kuotat për pranimin e punonjësve të huaj dhe listën e profesioneve. Unë do preferoja Zvicrën, për shembull. Ecim me temë titujt e tjerë, në kryet gazetës Telegraf kemi edhe titujt e tjerë në Brëndësi, babzia e sindikatave mas të bllokoi zhvatjen e 480 milion lekëve që u bë 30.000 mësuesve nga dy sindikatat hijesh, kemi në faqen 7. Flasin Rama dhe Berisha, zbulohen fakte të reja për radaret, mbështetjen e trafikantëve dhe përfshirjen e kodhelit, shkrimi në faqen 5. Shpërthen Hungaria dhe Polonia, BE sulmon vendet tona duke vënë në shërbim të Soros, pasi jemi kundër planit për migrimin masiv, shkrimi në faqen 19. Kreu auditit bulgar viziton Tiranën, presidenti Meta, kryeparlamentari Ruçi dhe kreu i KLSH-s Bujar Leskaj pritën në takimet veçanta presidentin e zyres kombëtare të auditimit bullgarist Zvetan Zvetkov, shkrimi në faqen 6, paska emër edhe të ngjashme me mbiemrin. Makinat private të shtetarëve të verifikohen 2400 autovetura luksoze me vlerë nga 50 deri në 100 mijë euro që kanë mbushur oborët e institucioneve, por që zyrtarët thonë se i kanë vlerë me kursimet nga pagat, kryesisht me pensionet e prindërve i kanë vlerë këto makina.
Pra, se ne i blokojmë këto luksozët në porrugë, që sigurisht ka edhe nga ata që i kanë bërë me djerës, kanë rrezikuar nështë edhe kokën me në trafika në vërdal në për Italia apo Gjermani, po harrojmë këto që i kemi në për ulen ministra, ulen deputet, ulen drejtor, etj, etj, pra të cilat nuk u dihet, ne na kanë rastisur këtu që dal makina e ministrit brëndshëm, dal me probleme. Pensionet që denigrojnë ish ushtarakët. Avokat Ferjat Janushi, vendimi unifikues dhe akti normativ diskriminon ushtarakët në rezervë. Gjykata e lartë ka shpërdoruar peshorën e drejtësisë duke anuar nga Maliqi dhe jo nga ligji për llogaritja e drejtë dhe rastet skandaloze, shkrimin faqen 10 dhe 11. Imagjino kur Maliqi e ka edhe Shkopin me shumë gunga, siç është filmi prall nga e kaluara. Mozaik dhe aktualitet, FMN kundër konvencioneve bashkimit Tatim Dogana, është titulli që vjen në faqen 4. Vetingu për plasë gjyqtarët me kuvendin, shkrimin faqen 8, është pra diskutimi dhe gjyqin gjykatën e kushtetuese, Gzim Lojdia si u internua në kohë të zëvendës kryeministri Abdyl Kelezi, arrestimi dhe pushkatimi i tij në faqen 16, historia interesante e zëvendës kryeministrit që u ndëshkua. Këshillat mjekësore, vaj ullirit, ilaçi më i mirë për zemrën, kura për aortën dhe tumorin e prostatës, shkrimin faqen 22. Opinion dhe koment, ndërkom, pra është rubrika tjetër që vjen nga Gazetën Telegraf, luftëtari ndërkombëtar Asim Vokçi nga profesor doktor Bernard Zota, shkrimin faqen 14, dhe nga Giulia Marashi, problemet e adoleshentëve, shkrimin faqen 17. Dalemi tani në gazetën 55, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli qendror, SBA Shqipëria qeveriset nga 4 klane dhe 20 banda mafioze. Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lu ka lëshuar deklaratat forta. Eci Motej me titujt e tjerë, pyetja ditës, a ja vlen të nënshtrohemi 4 bandave mafioze për hir të pushtetit të Edvinit. Deklarata e ambasadorit Lu, Paloka, Rama fshihet si struci, por Noriegës së Ballkanit, por i vjen fundi. Në Brëndësi, nisma e PD-s, plan politik dhe ligjor në të gjithë shqiptarët e ndeshëm për të luftuar krimin, është deklarata Kreu Dubasha, detyra e opozitës bashkohet në një koalicion vlerash me qytetarët. Fondi monetar ndërkombëtar, projekti 1 miliard i Ramës po e rrit borxhin e Shqipërisë me 7%, është deklarata pra që vjen nga Fondi monetar ndërkombëtar lidhur me projektet ekonomike të Shqipërisë. A ka përfunduar lufta civile ndër shqiptarët? Është një shkrim që e sjell Gani Mehmetaj, si gjithmonë shkruan në gazetën 55, in memoriam për doktor Robert Elsie, kombi shqiptar në zi për gigantin e albanologjisë nga Gzim, doktor Gzim Alpion. Do të quhet siç dëshiron partia, nga Nikolin Lëmezhi është ky shkrim. Suplementin, faqen 9 dhe faqen 11, Japonia një mik më i afërt se Kina. Japonia në zgjedhje të reja për të shprehur lidhur me reformat e kryeministit Shinzo Abe. Analiza, një strategji për të eliminuar kërcenimet bërthamore të Koreas së Veriut nga James Zumalt, është shkrimi në Brëndësi. Dalemi tani në gazetën e Lindja Demokratike, organi Partisë Demokratike Shqiptare. Ju pret ferri, largimi i Ramës brenda agjendës 4 mujore, është pyetja që ngre gazeta Rilindja Demokratike. Dy deklaratat e ambasadorit amerikan brenda 72 orësh nga paralajmërimi për rrëzimin të qeverisë tek lidhje me krimin e organizuar. Asnjë nga peshqit e mëdhenj trafikut të drogës nuk është arrestuar në këto vite. Populli shqiptar duhet të kërkojë veprim. Donald Lu, 4 klane kryesore kontrollojnë 20 familje kriminale që menaxhojnë operacionet kriminale. Emiliano Shullazi vazhdon kryi trafik droge dhe armësh nga qelia e paraburgimit. Lul Berisha kreu bandës së dhunshme të Durrësit dhe që gabimisht u lirua mbetet i lirë. Magjistari Balili, një trafikant ndërkombëtar droge, i kërkuar nga Greqia dhe DEA amerikane i lirë, bajan citimet e ambasadorit amerikan. Një harres nga deklarata amerikane është një shkrim nga Bledi Kasmi, vjen faqin 2 pra nga kryedaktori i gazetës RD. Taksa paguesit 1.4 milion dollar për 134 fluturime të Ramës është një tjetër shkrim që vjen në Brëndësi. Skandali me radarët, a do të arrestohet Mimi, 970 milion lek çdo muaj kompanisë për radarët fantazm që nuk punonin, si injoroi shqetësimet mbi mos funksionimin e radarëve e krijoi terrenin për trafikantët e drogës, thot gazeta Rilindja Demokratike. Kryet saj, kemi edhe titujt e tjerë, fronti gjerë opozitar, largim i kartelit Rama, është pra ftesa që bën kreu e opozitës Basha. Si po kapet Vetingu, kërkohet nërhyrja nga nërkomtarët, është një tjetër shkrim që vjen në faqen 7.
Kalojmë tani në gazetën Ballkane, e cila vjen me titullin e saj kryesor, sigurimi i shtëpive nga katastrofa do të bëhet në mënyrë vullnetare. Nuk ka projekt ligj për ta bërë me detyrim. Çdo nismë ligjore do të propozohet nga autoriteti, do të bëhet me transparencë të plotë. Pensioni reduktuar, kushtet e përfitimit sipas ligjit të ri, shkemi në faqen 12. Pronat si do të veprohet me kërkesat e patrajtuara me vendim, Agjencia e Trajtimit të Pronave jep të njoftim pra. Nis pastrimi i rrugëve, objektet pa leje që do të prishen, shkemi në faqen 6. Aplikimi për kartë shëndeti, procedura, dokumentet dhe rregullat për ta përfituar online. Ambasadori Lu, peshqit e mëdhenj skapen në Shqipëri janë 4 klane, faqe 2 shkrimi. Kërcënon presidenti grek, nëse Shqipëria nuk respekton drejtat e minoritetit, bllokohet integrimi, shkrimi në faqen 3. Pak ka një përpjekje përzgjidhje tani, të paktën ka nisur të negociohet me Himarën, me Dërmiun e tjerë, pra, por del pa dy standardizimi, pra, ndërkohë që në këtë zonë, pra, po negociohet dhe mirë bëhet, sikur është pritetën zgjidhje, në Shkoz rrafshohet pa ju dhënë asnjë lloj zgjidhje. Ligji i ri për minoritetet kalon në Komisionin e Jashtëm, ndërhyn ambasada bullgare, është titulli që vjen në faqen 3. Kemi edhe titujt e tjera, agentët imobiliar raportojnë rritje të pronave të shitura dhe rënje të çmimeve, shkrimi në faqen 7. Shuhet albanologu Robert Elsi, amaneti i tij duhet prehem në Shqipëri. Këshillat e mjekut japonez që vdiqën në moshën 105 vjeçare, çfarë të bëni për të jetuar gjatë? Është titulli pra që vjen nga këshillat mjekësore të gazetës Ballkan. Dalim tani në gazetën Integrimi, organi lëvizjes socialiste për integrim. Deklarata e ambasadorit Lu, klanet kriminale po kontrollojnë Shqipërinë, drejtësia e dështuar, shkrimi në faqen 2 pra deklaratat e ambasadorit amerikan. Zëvendëskryetari i lëvizjes socialiste për integrim Luan Rama, skandali me radarët dhe generalet e korrupsionit është shkrimi që vjen pra në faqen 2. Kreu grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, krimi nuk mund të luftohet në rast se drejtësia dhe pastrimi i saj nëpërmjet vettingut nuk do të ndodhë. Ilir Meta, reforma në drejtësi, vlerësim asistencës ligjore dhe profesionale të Komisionit Venecias, takimi pra me shefin e zyres së KIES në Tiranë, Klaus Nokriç. Fondi monetar ndërkombëtar, PPP-t janë një rrezik domethënës fiskale, detyrimet e prapambetura arrin 120 milionë euro. Flet deputeti i LSI-s Klajda Gjosha, jemi të gatshëm për çdo trojezë që i shërben integrimit evropian Shqipërisë. Strukturat e reja administrative normale e politika fragmentare pa studiuar mirë që po e çon vendin në drejtim të paditur, shkrimi në faqen 7. Presidenti i Republikës Meta pra reagon për ndarjen nga jeta e albanologut Robert Elsi, humbje e madhe për letrat e kulturën shqipe. Dalim tani në gazetën Nacional, organ i pavarur, është gazetë javore, letrare, kulturore e përditshme online. Titulli qendror, si arkitekti Petraq Kolovica kundërshtoi diktatorin Hoxha për bibliotekën e Korçës, është një shkrim që vjen në faqen 2 nga doktor Orhan Sakiqi. Profesor doktor Milazim Krasniqi zbulohen sekretet që nuk i mori me vete Ibrahim Rugova, shkrimi në faqen 3, ish zëdhënësi boton librin me kujtime kritik nga Gani Tërshanjaku. Si duhet ta lexojmë heshtjen e Arapit, një poezi e re shkruar këtë ditë nga poeti i famshëm Fatos Arapi, kritik nga Laureta Petoshati, shkrimi në faqen 2, i është rikthyer shkrimit pasi mungesës së gjatë Fatos Arapi. Editoriali nga Mexhit Prençi, gjykimi i veprës artistike të Kadarest, faqen 20. Gazllimi dhe trishtimi i poezisë sot më shqipe nga Ismet Mehmetin, faqen 7. Kujtim më bojni, maestro i klarinetës Ferik Fera, lotet e një dasme është poezi, pra në faqen 10. Dursi beteja e madhe mes Cezarit dhe Pompeut për pushtet politik është një dosier nga doktor Nermin Basha. Ndërkohë, filmi Parajsa e Zezë i regjizorit shqiptar bashkon aktorin oktoret hollywoodian, bisedoi Ermira Babamusta. Në brëndësi, me poeteshen izraelite Dorit Westman, shkrimi në faqen 45, Tomislav Bilisnovic, një zë i njohur i letërsisë korçare në faqen 19. Në një ngjarje kroate, më falni, jo korçare, i letërsisë kroate. Një ngjarje e çuditshme, tregim nga Jaroslav Hašek, përktheu Ilias Bobaj. Fletë shkrimtarja re Ivana Hoxha intervistoi Flogerta Krypin, shkrimi në faqen 9. Ndërkohë që keni poezit në faqen 7 deri në faqen 22 dhe prozë nga faqja 6 deri në faqen 23 të gazetës Nacional. Dalim tani në shtypin sportiv, shpejt e shpejt me titujt kryesor sportiv, mesazhet e Panucit. Dua 11 luan në fushë, aktivizoj vetëm ata që do të serviten mirë. Mungon Strakosha, pra jemi me Sport Express, mungon Strakosha, pra dëmtohet Strakosha, Enea Koliçi realizon ëndrën, shkrimi në faqen 15 pa portieri Kuksit është thirrur në kombëtare. Titulli nga ndeshjet e Superligës, Skënderbe madhështor.
Ekipi Dajës fiton dhe bindë Kukës, duke u dhënë një mesazh të fortë gjithë kundërshtarëve. Ka fituar 2-1, pamërsisht një penalti jetë diskutushme që u dha Kukësit. Partizan nuk ke turp, është titulli që zgjedh Gazeta Sport Express për barazimin e Partizanit me Lushnjën. Barazim i shëmtuar ndaj Lushnjës nga ata që duket se ka harxhuar kot 2 orë nga jeta. Goli nuk duket gjekundi, renditja është skandalose. Starova, fa i Moxhit, janë afruar lojtar e trajner Skarco. Është tra deklarata e ish drejtuesit të Partizanit. Presidenti Korçar Takaj treguam sa vlen problemi hyn ekipet e vogla. Flamurtari Kriza Duro, Danilo Alves, Idrizi ndërmjetëson Paqen. Vaznia analizë maraton, por asnjë gjob në Shkodër, është titulli qendror nga Shkodra. Milan, derbi, treni i fundit i Monteles, si Kuqezi, shkrimi në faqin 18. Telenovela Bayern, senatorët denoncuan edhe servitin e Ancelotit, shkrimi në faqin 16 dhe 17. Shpet dhe titujt e gazetës Gol, hakmarja ndaj kampionëve, Skënderbeu i vetëm në krye. Loja ishte ritmike me raste në dy portat respektive në luftë fort sportive, sidomos në mesfush, kemi në faqen 2. Ndalet edhe nga Lushnja, Partizanin kriz të thellë, thot gazeta Gol. Portierët Strakosha i dëmtuar, Koliçin kombëtare. Panucci ndaj Spanjës dhe Italisë do të luajnë plot krenari dhe dëshirë. Rusi 2018, kombëtarja nis përgatitjet për Spanjën. Në kohë nga Partizani, Juliano trajnerët varen nga rezultatet. Trajneri italian duke i qetë dhe pas një ndeshje të tillë të rëndësishme me Lushnjën. Këto ishin titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme. Sigurisht që ne do të jemi të fokusuar tani në një tjetër moment, do të lëm pas pra argumentet nga shtypi dhe do të i kthehemi argumenteve që janë ato që janë tuajat, pra shqetësimet tuaja, kështu që më njëherë pas një ndërprerje do të jemi drejt përse drejti, do të fillojmë të komunikojmë pra së bashku, kështu që po pajisem edhe me kufjet për t'ju dëgjuar edhe për të filluar të komunikojmë së bashku. Do të jemi si gjithmonë nga ky moment deri në orën 8, pra tashmë do të jetë e përditshme kjo gjë, përveç të shtundave që do të fillojmë në orën 7, do të kemi mundësi të ndajmë nëpërmjet dy numrave të telefonit 04-23-44-720 dhe 069-670-24, telefonatat tuaja, shqetësimet tuaja, problematikat tuaja, sigurisht të gjitha këto do të jenë pra fokusin tuaj kryesor. Kështu që do të jemi padyshim të fokusuar tek telefonatat tuaja më njëherë. Pa humbur kohë do të fillojmë të presim pra telefonatat e para për sot dhe presim telefonin e parë në linjë. Mirëmëngjes. Okej, okay. Sa të vinë edhe komunikimet e para, sigurisht që do të presim telefonatat tuaja, pra në 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Tani presim telefonatën e para. Alo, mëngjes. Alo? Mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Zotin Patrik? Po, mirë mëngjes. Zotin Patrik? Po. Jam një dëgjus në Berati. Po, me knaqësi. Ju dëgjoj. Më falë shesu, po jam i valit pune. Po? Dhe kemi marrë pjesë në disa fushata elektorale. Po? Fushata. Po, e kuptoj. Dhe nuk kemi marrë asnjë lloj premtimi të fjalëve që na kanë dhënë politikanët tanë. Pra, gjatë fushatave ju kanë premtuar zgjidhje për gjitha problemet që ju keni ngritur, por pas zgjidhjeve janë harruar. Pra, kjo është ajo që po thoni. Po. Po çfarë, kush janë problemet që kanë invalidët e punës? Kush janë shqetësimet që kërkojnë si zgjidhje? Dëgjotësi. Po. Neve na është premtuar një 10.000 lekë. Po? Neve na është premtuar një 10.000 lekë për shtesë. Dhe këto lekë që na jep për si shtesë të invalidëve të punë. Po? I jep bota jo Shqipëria. Po? Po pse kush e mban atëherë? Edhe të tillë, për shembull, kemi marrë pjesë në atë fushatën e fundit të zgjedhjeve vendore. Po? Dhe në u premtua për një 10.000 lekë që për në muaj shtator
para 2 vjetës, do më, ne jemi në 17, në 2015. Po, e kuptova, pra përzgjedhjet e përbashkin. Kur u zgjodh Petrit Sina. Qartë. E kuptova. Kur u zgjodh Petrit Sina. Po, dhe nuk e keni marë, pra, pa mërësirë së shpremtuar, nuk e keni marë. Dhe na gjinjuen, nuk na i dha, na premton për 2000... E, jo, na premton për në shtator 2015, dhe nuk na i dha. Qartë. Okej. Okay. Atëherë, unë të falenderoj shumë, atëherë du të na jap dikush i shpjegim, qa është kjo 10.000 lekshi për invalidet e punës, paktën në Berat, që thotë zotëria që i shpremtuar gjatë fushatës, për zgjedhjet lokale dhe nuk i kanë marrë dhe sot vuajnë sigurisht me kërkesat e tyre të paralizuara, pavarësisht se përdoren për fushat elektorale zakonisht këta njerëz dhe përdoren në kuptimin e premtimeve dhe më pas harrohen thjesht. Është një apel shumë i rëndësishëm për politikën që të mos i harrojë se vinë prapë zgjedhjet, po ne duhet të fillojmë të zëmë mend ne shqiptarët. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Unë jam një pensioniste. Po. Edhe kam dal nan me shumë fëmijë. Po. Nga telefononi, më falin, zonj. Unë telefonoj nga Tirana. Po, në Tirana, okej. Okay. Edhe, kur kam dal në pension, nan me shumë fëmijë ka dal 84.000 lekë pensioni. Po. Të shi, me shtesat, ka shkujt 120.000. Po. Po, si pas këtyre, si ne që kemi dal para kohë, të që unë para kohëshëm këto. Po, po, po. Pensionet. Du të në ishte shtu me i fjallë pjesa mas i kina bërë moshën. Pra, du të ishte kompletuar pensioni, pra du të ishte bërë pensioni plot, jo pensioni para koshën. Po. Po pse nuk është bërë, qëfarë u thonë? Unë kam shku atje dhe më thonë nuk të takon me i fjallë. Kam shku të drejtoria më po më qunë në kamës, sepse ne në amër kamëza. Po? Kam shku në kamës, të t'i bani një kërkes, po nuk të takon ati gjo. Po pse, a ka një shpjegim, se dakord, se mund thot ligji, dakord, po nëse e thot ligji, çfarë? Asë dhe një lloj shpjegimi së dëmëm, vetëm kam bërë kërkesë, vetëm për kësish, për malë, gati. E kuptoj, sa vite e keni marë pensionin e parakoshëm? Për sa koshë e meri pensionin? Unë e kam marë parakoshëm, sepse unë kam dalë 50 vjeqe, mund ka taku me i fjallë, kur kam bërë 55 vjeqe, që unë, që ma të mështohë pensionin, unë bërë tash 16 vjeqe që unë e kam marë pensionin, dhe unë nuk e di një shtesë për atyune që marë zbanë. Qartë. Megjithatë, për ta verifikuar, sepse sipas një shpjegimi që kam marrë nga Instituti i Sigurimit Shoqëror, thotë që ata që dalin pension parakoshëm për një periudhë kohe të gjatë, pra siç jeni ju 16 vjet, konsiderohet sikur e kanë marrë këtë pjesë dhe nuk përfitojnë pension plot. Megjithatë, për të qenë korrekt, duhet të pyesim dhe ta marrim zyrtar shqarimin edhe për zonjën dhe për gjithë ata që e kanë të problem të gjashëm. E falenderoj. Shumë faleminderit, ju përshëndes, uroj ditë të mbarë. Eci më tej presim një tjetër telefonat, ndërkohë që kujtoj edhe njëherë numrat 04-23-44-720 dhe 069-670-24, në dy numrat e telefonin dispozicionin tuaj, mos hezitoni të telefononi. Presim telefonatën e radhës, salam gjes. Po, mim gjes. Mim gjes. Mirë se erdhët. Faleminderit. Po? Zoti Patrik, flasë nga Lezhë, kam një problem, dhe sa të flasë me ju. Po, pa tjetër. Unë banoj prej shumë vitesh në Itali. Po? Kam një shpi këtu në Shqipëri, edhe më ka dal një problem, se unë atje du të marrë një si punë asistence, ka të bëqin e sa ero, si marrë një shqiptarë, i kam gjitha dokumentat me fjallë, që ashtu me këm ka pengu këtu në Shqipëri një rivlesimi shpis. Po? Atë, ne jemi emigrant, nuk vim shpesh, do me thanë, a i bërliki pas ka marru me 31 maj. Po, e vërtet është. Edhe shkova një hipotekë, më thanë duhet me pagu 3 milion lek. Unë jam marrë 80.000 lek pension. Që është 3 milion, që nuk ka nëjë, si me thanë, delket po thaqë, ma ligë po thaqë, për ne emigrantët që jemi, të e ma tje, unë zinë kur dali ligje, të të e kur hiki. E drejtë është, në fakt, ka një përpjekje për ta kërkuar një gjë, nuk jeni e para që e ngreni këtë shqetësim, dhe ne po mundohem sigurisht duke marrë zërin e gjithë ju që janë flasë për emigrantët, se pra edhe njerë, se shpesh e shteti thotë që emigrantët, po këto ka nevoj emigrantët, tja u plëcojmë këtë gjëra, pra unë eftoj institucionin e qeverisë që të marrë edhe njerë vendim, pa të nxjerë një afatëri
kohor që të njoftohen, në fakt do të ishte mirë që të bëhej gjatë verës kur ju jeni të mundur për të ardhur zakonisht, por megjithatë një kohë caktuar të njoftohen emigrantët, tani me që ka edhe një ministri për kacet, njoftohen dhe të vinë të bëjnë rivlerësimin e banesave, sepse vërtet shumë prej emigrantëve kanë humbur këtë mundësi pavarësisht se ka qenë deri me 31 maj. Unë erdhën qershor se kam marrë me 31 maj. Erdha tani prapë në shtator. Sa nuk ka dalë, 3 milion, ku do që të shkoj 3 milion, si, ku do marë 3 milion, si, në është gjë e kodë, do me thanë. Italia më ofronë, 400 sa euro, këtë së mjapin i letër këtu, nuk e kuptoj. Qartë. Ok, atëherë ne pra un po i shënoj gjitha ato raste që e kërkojnë të, besoj se kur të bëhen të gjitha emigrantët që ta kërkojnë këtë dhe unë ftoj edhe ministrinë e re, që ta të marrë zërin e emigrantëve dhe ndoshta të ndërhyj, pra zoti Majko, me që është ministër i posaçëm për emigracionin, të ndërhyj dhe të marrë zërin e qytetarëve shqiptar që jetojnë jashtë dhe që kanë një shtëpi këtu dhe për arsye angazhimi tyre, pa mundësisë për të njoftuar, nuk kanë pasur asnjë lloj informacioni se ne si njoftojmë emigrantët atje, kështu që kush e ka marrë vesh, e ka marrë vesh, kurse ka marrë vesh, ka mbetur pa rivlerësuar shtëpinë. Të gjendet edhe një herë, të krijohet edhe një herë, se duket se ka interes. Të hapet edhe një herë, një afat kohor i caktuar ku emigrantët vinë ta bëjnë të rivlerësim. Falenderoj shumë zonjë nga Lezhë, eci më tej presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Përshëndetje, mëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Ju uroj ditë të mbarë edhe punë të mbarë. Faleminderit. Dona Luja, pre u shpatën vetë edhe jërë për situatën. A këshu është ta njërë në kohë. E ka vaston e veri i po. Deri këto 4 vite e qeveria ka qenë në rrugë të mbarë, se si doli ka që këshu me këto grupe kriminale nuk e morë vesh. Po për këtë duat të falderoj Donald Trumpit, udhëheqësin e botëror, udhëheqësin e shtetit më të fuqishëm të shtetë bashkurat Amerikës, këti verë, pikat mbi i, edhe mos i lërë këta njerëzit të flasin aere kur i urdhërojnë, po të flasin aere kur duhet të flasin. Duhet të fliste edhe ambasadori e bashkimit e Europian. Edhe ambasadori e bashkimit e Europian do të na fusin në shqetullat të saj, pa tjetër në bashkimit e Europian e Shqiptarët. Po i thoj një lafi të vjetër të popullit, që gomarin e ziri zoti Gabalta, ne nuk kemi njerëzit tanë të regullt, marveç që të veprojnë edhe të na organizojnë edhe të punojnë për këtë vend, për këtë popull, që të kishim hyrë bashkimin evropian, jo të hyjmë në 30 në bashkimin evropian. Qartë. Donald Luja bënte telefonata edhe SMS me deputetët e Partisë Demokratike që votoni vetingu në ere kur byroja etimore e sferave të larta duhet të ishte nën kontrolin e Sajmit Tahirit. Për tur të zotit, për tur të zotit. Faleminderit shumë, miru pafshi. Gjithë mirë, faleminderit. Gomarin e nxjerri zotin nga balta, po ne kemi vetëm gomarin dhe balë, se zotin në herë nuk e kemi. Presim telefonatat në 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Presim telefonatën e radhës. Salam mëngjes. Mëngjes, si Patrik. Mëngjes, mirë, se herë dhe dashur. Si ka don? Mirë, faleminderit, ju si jeni. Partë uroj për 10 vjetorin. Faleminderit. Isha va të kini sa më shumë të zgjidhni hallet e qytetarëve. Të përpiqemi, sigurisht. Po. Tari problemi im është ndoshta edhe mase do të shqetësoj se të kam ngritur disa herë. Unë jam një minator në Malia. Jo, problemi minatorëve nuk është shqetësues kur, pa, është shqetësues për të zgjidhur, po jo se më shqetëson mua, absolutisht unë e kam marr këtë flamur në dorë dhe bashkë me ju do përpiqemi ta çojmë deri në fund. Bravo. Po se na ke ndihmuar, po të thotë jemi shumë i njohës. Jo, më vjen keq, un kam bërë thjesht atë që duhet të bëjmë gjithë nga pak. Po, ka fol gjithmonë në emër të edhe në emër të shokut, jo në emër të personit. Padyshim që po. Ne jemi ata minatorët që na bën ata miskin, pasi ishim Po. Ishim dalë të sjellë, ishim pulsuar në sektorin privat. Tani kemi dërguar një zëtan, janë interesuar edhe aty në Tiranë, edhe ka thënë që presën të dalë VTM-ja. Tani, amnistia ka dalë që në prillë, nuk e di kur u bë. Tani, sigur për zgjatën shumë. Po, deshe, pra, në më thë nuk kanë konfirmuar se duhet dalë një VKM, pra, kjo është e që po, është konfirmuar. Dakord, qeverisë kërkes kur do dalë VKM-ja për rimbursimin e atyre që janë mbajtur, apo jo? Po, në janë bajtu, në ata që do të kësehen si letë, po të mos punoni me dhe, ne presëm. Po, deshe interesohu. Ose nuk janë pak para, apo jo? Jo, është, unë kam afrësisht, kam plotë 10 muaj.
Jam 2 milione sa le të vjetra, tani. Ne, ne një pension, jemi, kemi grua pa punë, vajtë në shkollë, jemi... Qak? Në pikallit, nështë jemi... Po, dhe shë interesohë. Qak? Unë do të marë pak më vonë, prapë. Okej. Okay. Dakor, atëherë. Shumë faleminderit dhe sigurisht një tjetër me që jemi tek minatorët, unë vazhdoj ta përsëris sepse tani gjithë palët politike kanë thënë që okay, do të punojmë për të hartuar një status për minatorët, por unë i ftoj edhe grupet e interesit, pra, përfaqësuesit e sindikatave të minatorëve, vetë grupimet e minatorëve që të bëjnë të gjithë përpjekjet e mundshme për të miratuar statusin, se po të ishte statusi nuk do ishim duke diskutuar këtë gjë me minatorët që kanë punuar ndërkohë që ishin pension. Se në fund fundit shkretit kanë punuar për të shtuar diçka familjes tyre, por çfarë ka ndodhur, i kanë dalë mangut me këtë pjesë. Por edhe për qeverinë. E dashur qeveri, përderisa amnistia është miratuar, ka kaluar në parlament, i kanë marrë të gjitha bekimet e mundshme të politikës. Nxirra të VKM të shkret që edhe këta të din, ose të thuhet, po, ja, VKM-ja dhe meni lekët, ose të thuhet që nuk do të nxjerrim VKM, se edhe kështu duke i sorollatur, pra, që nga prilli deri më sot, janë goxha kohë. Kjo që është shumë e rëndësishme të marrë zgjidhje këtë problem. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje, zonjë. Unë ju flas nga qyteti me Menaliet, që që nëna. Po, përshëndetje, zonjë, mirë se erdhët. Është qyteti më i varfër i Shqipërisë. Dhe kërkoj të në përmjet të jush, që se më krye ministrit një qikë për atë spitalin e Tepelenës, ma se kanë qënë shtruar atje sa disë. Edhe ata punojnë sa atje që po punojnë janë herojnë në të vërtet, duhet përshëndetur. Kur atje nuk ka një kopis, ka një grafi, nuk ka një pediatër, ku në Tiran mbi 10-15 doktor kanë marë këtu bursat, janë shkolluar këtu në Tepelen, shkolluar edhe në Universitetin e Tiranës aku, dhe janë të gjitha aty duke hapur klinika private, edhe këtu Tepelena ka ngelur për faqen e zezë, me përjashtim të dy doktorave që i kemi shumë të mirë, të tjerë këtu nuk ka. Ta di kryeministri që dhe në Tepelen ka fëmi të vegjil që rritën dhe duan të vizitojnë doktorët e rrethit të tyre apo dhe të Shqipërisë. Qartë. Absolutisht. Edhe për këtë, me që ai spitali që do të kishe zili dhe Tirana, që është aq mirë, lartë në krejtë i qytetit, me ata ja aq pastër, po të doj, me që 23 vjetë atje nuk është vendorë, apo 24. Por çfarë ka ndodhur me mjeket? Kanë ikur, nuk kanë mundësi të punojnë, çfarë ka ndodhur? Mjeket rrinë aty, sa rrinë dhe ikin në Tiranë, të keqë në na ikin në Tiranë, nuk rrinë aty. Aty është një nevrologe zonjë, shumë e mira dhe një doktor që ka arsani dhe një dy doktoresa të reja shumë të mira. Pandaj të mendojnë edhe për qytetin e Tepelenës dhe për qytetin e Memalie. Po, Memalia e nuk ka shërbim shëndetësor, nuk ka spital Memalie? Ka shërbim shëndetësor, që ne marim vetëm hilatë. Se me që thatë, jetoni Memalia e dhe shkonin në Tepelen për të marrë shërbim? Po, ne jo në Tepelen që duhet të shkojmë, që të vemi atje për shëmull të... Po atje nuk ka me përjashtim të ekos. Po në munges, ku shkoni, kur tani që s'ka mjek në Tepelen? Ku shkoni për çdo gjë që keni probleme? Po në Tepelen, Tepelen ananis në Gjirokastër. Pra në Gjirokastër, përfundoni në Gjirokastër, si do qitet punë. Përfundoj në privat me që ko ashtë që ke reduktuar se duat të flasën dhe të tjerët. Kam bërë një grafi në Gjirokastër, ku atje të ka i doktori Gjirokastër, s'ki se dhe një punonjës, dhe grafin time që unë jam e smur në mushkërit, ja ta smetoj atia me digital, bo nuk i di se si, se smarves nga to, edhe a i përgjigjej këtia për sëri në telefon. Këto gjëra dhe a i mbushi sirtarin me lek. E qartë. Lekët, këtila gjëra, të shkojnë për shtetin të nabien, këtu të pasën në Tepelen një skopi, ose një grafi, ose një pediatër. Shumë e drejtë. Specialist. Nuk këtu si që ka ngellu, pa në Tepelen, në Memalia kemi dhe Memalia i doktor shumë të mirë, po nuk kanë kushte, temine, asë një logjeje. E kuptova. Në Memalia. Oke. Prandaja. Oke, unë të falenderoj shumë, absolutisht, kjo duhet jetë alarm
këmban alarmi e madhe për institucionet e shëndetësisë që këto reformat, pra krahas reformës që kanë bërë disa kohë më parë për punojësit e pastrimit, të shohin të bëjnë një reformë për të zgjidhur problemin me mjekët. Ka nevojë për mjek. Unë nuk e, pra, tani nuk mund të vim, edhe mjekët duhet fillojnë ta kuptojnë, por kjo duhet të bëhet edhe me një farë rregulli që duhet vendosë Ministria e Shëndetësisë. Jo të gjithë mjekët duhet të vinë në Tiranë. Tani po të vinë gjithë në Tiranë, edhe pastaj gjithë smurit vinë për punojnë në Tiranë, çfarë pse ky centralizim atë, çfarë ndodh? Unë them që mund të jetë një zgjidhje. Tani unë po e them një ide që mund të jetë një zgjidhje. Gjithë ata mjek që janë shkolluar, por që sigurisht vinë nga rrethet, të favorizohen për të punuar në këto zona, të krijojnë kushtet e duhura për të punuar në këto zona, dhe nëse nuk e bëjnë këtë punë, sigurisht nuk ka asgjë të keqe të bëjnë disa edhe detyrime në ligj. Pra, të mos ju jepen licenca të bëjnë klinikë private në Tiranë, ndërkohë që të lënë punën në shtetit në pra atë për cilën sigurisht paguhen e marrin në pagë në TPL-n, fjala vjen apo ku diun në Puk apo në Propoj apo në Delvina apo ku diun me radhë, cilat janë zonat që kanë probleme me mjekët. Po mbeten pa mjek zonat kryesore të vendit. Mbeten vetëm qytetet Tirana, Durrësi, këto po mbeten me mjek. Tjerat janë boshatisur nga mjekët, po ikin ose në Tiranë ose jashtë shtetit. Duhet gjetur një zgjidhje emergjente se njerëzit po vuajnë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirësevjet, përshëndetje. Jam i qytetar në Lushnjë. Kam një problem për vitin 91. Po. Më thuhet, e bëjmë njoftim që më shtetë qëtësia shqiptar me kërkesën time. Mua dhe familjes time. Unë nuk kam bërë asnjë lloj kërkese. Me gjitha të duke këmgullur kem vazhdimisht asnjë lloj përgjigje që të më bëshu. Më thoshin bëjt dokumentat për të rimarë shtetësin, bëjt dokumentat për të rimarë shtetësin. I bëra dokumentat. Në nëse tretën, i humën dokumentat policia, i bëra prapë në 2013. U duhej për 25 ditë, kështë e përgjigja të di një parë a njëzë për më azin presidens, dhe të rejë juridike. Po? Me kështë e në bastet muaj përgjigje negative, pas një loj arsye. Pas një loj arsye. Mua dhe 3.000, 1.000 nuk ma ka kësyrë dhe sot përgjigje një nga vitit 2013. Nga vitit 2013. Dhe sot mungoj një dokument. Kër unë dokumentat i bëja për të 6 familjarë bashkë, të këllon të njëta. Si kësa i mungon ka një dokument, dhe qëpar dokumenti mungon nuk e, po më pëllim ka zemë, shprejmisht, unë jam a njëta bunatit, ta kam punuar një gjenjë civile, ta 13 në dejtorinë një gjenjë civile. Si prista, dhe në qopë se nuk do japis lekra, si s'ke për të marrë asë një shkët si qëtare. Unë a bidën, unë nuk kam bërë që qësë për e një shkët si qëtare. E nge zemë me të marrë, të lutem më ndihmo. Okej. Okay. Atëherë jemi, shikoj, çështja tuaj nuk është e re, apo jo? Kemi komunikuar edhe një herë tjetër bashkë, mos gaboj. Me mua jo. Ah, jo, okej. Okay. Mirë, që nga rast tjetër atëherë, se që nga po se po nga Lushnja apo nga Firi nuk e mbaj mend, që e ka të njëjtin. Po nga Lushnja jam unë. Jo, më mbas se kemi komunikuar me dikë tjetër. Megjithatë, të lutem shumë, qëndroni në lind, kemi kontakt tuaj e të kuptojmë arsyen se çfarë ka ndodhur, se është vërtet e çuditshme pra të heqin shtetësinë dhe mos të ta rikuperojnë shtetësinë edhe pse ta kanë hequr pas një kërkese, nuk figuron asnjë kërkesë të zotëria. Sigurisht duhet na e konfirmojnë të, se mund të ketë pretendime që po, mund të ketë bërë kërkese. Ti e dim të historinë e viteve 90 që gjithë njerëzit mundonin të lënin shtetësinë, shkonin me një shtetësi tjetër. Po zotëria thotë nuk e ka lënë dhe këtë e thotë që unë nuk kam bërë si kërkesë. Madje shteti thotë një kërkesë që unë kam bërë për lënien e shtetësisë. Duket si histori e çuditshme në fakt. Megjithatë, të përpiqemi sigurisht të marrim një sqarim lidhur me këtë rast. Presim një tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëserat, përshëndetje. Ne shteta si shqiptar nuk mund të heshim për balë realiteteve që ekzistojnë në adhëveun tonë. Jo vetëm në unë përshëndesa të zonjën nga Memalia i, në Shqipëri nuk mungojnë vetëm mjekët, si së thot ajo, por mungojnë edhe shkollat. Unë jam nga një fshatë i kulturës, zotri, dhe banorët atje nuk gjenë shkollat të mesme në kulturë, apo në përmet, apo në tepelen. Do të zhë që vetëm në Gjirokastë do të qenë fëmijët kulturiotët, ose do të shpinë fëmijët në Korqë, po
ana ekonomike është shumë e dobët, dhe kështu që njerëzit atje ngjiten të pashkolluar. Po çfarë po, çfarë po ndodh? Çfarë po ndodhi dashur se ky është shqetësim shumë i madh se ju po thoni kërcyr përmet te këto zonat përreth Qaku Gjirokastës. Po imagjinoni se çfarë ndodh në zona të tjera më thella se, me thon të drejtën, to janë zonat bekuar nga Zoti këto që përmendët ju. Po, imagjino, po ikin, po na humbet arsimi, çfarë po ndodh? Mungojnë nxënësit, mungojnë shkolla, çfarë ndodh? Po shkojnë në Greqi, po shkojnë, kjo është një propagandë serbo-greke që shqiptarët duan të largojnë nga dheu, nga vendi, rinia, po deintegron. Kjo është një krim i dëfishtë, i vjetëfishtë. Jo vetëm mjekët atje në Memalia mungojnë, po edhe këtu në Tiranë, mjekët specialistë nuk i vizitojnë të gjithë pacientët. Të shkojnë se mjeku i zemës, për shembull, ajo nxjerr 10-15 numra, edhe nuk vizitojnë më ato. Qartë. Sepse do që t'i vesh në zyrë privatisht të fitojnë lekë, nuk i dalin 500-600 lekë, do të patrik. Unë jam 75 vjeç, edhe marrin 100 lekë pension. Kurse ata marrin 500-600 lekë, plus që 500-600 i marrin se do t'i japësh 5000 lekë që të vizitojnë zyrë. Qartë. Ose për dyqe do vdesësh. Pra, kjo është Shqipëria sot. Qartë. Aksi, unë të falenderoj shumë, në fakt, kjo është, unë e them me shumë shqetësim të gjë, që farë po ndodhë, shkollat në përfshatra po mbyllen, si që mbyllen qendra shëndetësore, mos është kjo e gjitha një strategji për ta minimizuar çdo lloj shërbimi në zonat rurale. Imaginoni pra, po ngrupohen shkollat, po përqendrohen një klasë, mësojnë 5 klasa, pra me një mësues mësojnë 5 klasa për herë. Diku shkojnë nga 2 orë, 3 orë, po detyrohen të ikin në qytete sepse nuk ka më shkolla të mesme, tan kulcyr apo në përmet të tjerë janë mbyllur, po mbyllur shkollat e mesme. Shkolla ime e mesme ku kam studiuar unë rrezikon të mbyllet se nuk ka më nxënës. Çfarë po ndodh? Është një situatë sigurisht dramatike kjo që po ndodh me arsimin shqiptar. Nuk e di se çfarë po ndodh ose kanë ikur njerëzit dhe kjo është një e para sigurisht, por edhe për ata pak që kanë mbetur, nuk mund t'i detyrojmë të shkojnë të përshpëngulen në qendra të mëdha banimi dhe mos t'u afrojmë shërbimin arsimor atje. Do t'ishte jo logjike në fakt kjo. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, do të vijojmë, kemi edhe një orë kohë në dispozicion. Mos u largoni, qëndroni me ne. Kjo është Ora News. Kthyer sërish bashkë, kemi drejt për së drejti miq në ora juaj. Do të jemi të fokusuar në dy numrat e telefonit për të komunikuar së bashku në 04-2344-720 dhe 069-670-24, janë dy numrat e telefonit sa i përket pra komunikimit ton të drejt për drejt. Gjithsesi, ndoshta mendimin e regjisë do të kemi mundësinë të kemi edhe në ekran në pas pak çastësh. Gjithsesi, do të jemi së bashku pra për rreth një orë në komunikimin ton të drejt për drejt. Pa umbur kohë do të presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mëngjesi. Mirëserdhët, përshëndetje zonj. Jam një studente e cila studioj në Universitetin Politeknik të Tiranës. Po. Dhe kam motrën që studion tek Universiteti Bujqësor i Tiranës. Po. Dhe ndërkohë që personat të cilat i kanë babat me aftësi të kufizuara ose mbarën ndihmë ekonomike do të përfitonin taksën, do të minin taksën e shkollës. Pra, po flisni për taksën e shkollimit apo jo? Po, të vitit të kaluar. Po. Ndërkohë që të vitën to dy universitetet nuk i kanë marrë studentët. Studentët e Elbasanit e kanë marrë. Të Korçës, po Gjirokastër, po vetëm Universiteti i Tiranës nuk i ka marrë. Pra, vetëm Politekniku dhe UBT-ja, apo edhe degët e tjera, pra fakultetet e tjera të Universitetit Tiranës, lutem? Jo vetëm këto, sepse universitetet e tjera e kishin që... Pra, shkencat e natyrës, këto i kanë marrë, pra, për vetëm Politekniku dhe Universitetit Bujqësor i Tiranës. Po. Po pse, çfarë argumenti, çfarë thonë, kush është përgjigje? Po, të gjithë thonë që nuk është mbledhur borti dhe prandaj nuk janë shpëndarë. Pra, ju nuk keni marrë, pra, nuk keni kompensuar për vitin e shkuar. Ju e keni paguar tarifën e shkollimit, se për ndryshe nuk do të tynit provim, apo jo? Po, i keni paguar, po. I keni dhe paguar, duhet rimbursoheni për këtë. Si? Duhet rimbursoheni tani. Po. Qartë. Dhe okay. Finale, prapë. Okej. Okay. Mirë, të lutem, nëse mund të identifikohesh, mund të qëndroni lind, kemi kontakt tuajnë që ta ndjekim si rast dhe të pyesim të dy universitete, sepse nuk është hera e parë, në fakt është e treta herë që ankohen për Universitetin e Bujqësor të Kamzës, pra Tiranës, se
ungjelet edhe qefi po t'ja u themi Kamzës, është Universiteti Bujqësor i Tiranës dhe Universiteti Politeknik i Tiranës. Pra, të cilët janë dy universitetet që nuk kanë aplikuar, pra, atë që parashikon ligji që për fëmijët e persona me aftësi të kufizuar të ketë tarif zero shkollimi, pra të rimbursohet ose më saktë të mbulohet nga shteti dhe nga universiteti. Gjë që e cila duhet të seriozuar sepse vitin e shkuar, se viti i ri ka filluar akoma, por njerëzit rrezikojnë të humbasin vitin akademik nëse nuk e paguajnë të. Dikush nuk ka ta paguaj, dikush ka e paguajnë dhe pret rimbursimin ose i merr borxh dhe pret rimbursimin. Nuk mund të luajmë kështu me këta fëmijë. Ecim otej, marrim një tjetër komunikim në këto moment. Alo, mëngjes. Patricia, më mëngjesi. Më mëngjes. Dëgjoj këtu, unë jam një pëndikur politik, neve qeveria në mashtron gjithmonë viti, nxjerr gjoja gazetat. Sot, jo këtë kest, jo atë kest, unë jam trashëgimtare, prindërve të mi. Po? Edhe dy keste ka marrë të babaj dhe një kest ka marrë të nënës time. Kur vjen përfundimi, neve në mashtrojnë, si është kjo punë kështu, ne të vojtër kemi qenë, pa ngrenë e papira, ta e hasin do të një co bukur, se neve kemi qenë rrugvet. Qak? Edhe ne, për shtresën tonë nuk kujdesohet njëri fare. Qanë këto që përna bëjnë? Gjithë jetën do vojmë neve. E drejtë, në fakt, kjo du t'ishtë mbyllur me kohë kjo histori, por për fatë keqimi. Si të pare, si të dytë, një kategori u bënë ata. Po, për ne fukarejnë të asihe nuk është vëndora. Drejtë. Për andaj, për këtë deshe një sjarim nga në juaj, se si ke qenë një... Vere parë që po të marë shumë falenderit. Falenderit juve, ju falenderoj shumë. Absolutisht është një, se mori një dita mbo, dy ditë më parë një zotëri, që tha që unë ngopëm vetëm me lista. Në faktë, shumë, pra, se po tjetë kështu, gjitha njerës që dalin e mgrenjë shqecimin të do të thotë që nuk i kanë marë këto para. Dhe, tani, kjo propaganda e listave në duket si histori që duhet marë fund dhe dalin e të fillojmë që këto njerës, pra, unë e iftoj institucionet, Ministrinë e Financave, këtë do thotë. Kjo është lista e njerëzve që morën leket sot. I hodhen bankë. Kishtë leket... vendi që ka tjetë, po, zonjë. Neve një pension, kur thonë fjallë, asë 100.000 lek nuk marë, punova 23 vjetë kooperativë, në 13 siguracionet, ka da një pension qesharak. Kjo pension... Kjo për asjë që, për pensionistët kjo pas për bënd një fare, për në shduk për në gjurë, kur thonë fjallës. Se shumë bërë popullë, ja, me pukara dheke. E drejtë është... Ne nuk jemi në një vend që nuk kemi potenciale, neve kemi... Ta ka vëllipojit deri kësa mbil vetëm bregdet që ka pasurit të madhe Shqipëria. Pa dushim që po, kemi njerës këqinj, nuk kemi vënd keq, po kemi njerës këqinj që nga drejtojnë. Ja, unë përshamur, unë e vojtur isha nuk bëra shkollë, për një pritemi që kam për shkollë, edhe sot i kam të tre pa puni kam. Qartë, qartë. Oke, të falendroj, absolutisht... Pa akoma neve jemi të... Në atë regjim jemi akoma neve. Nuk e di kur do bëhet kjo Shqipëria ndë njëherë. Nuk e di kur do lullëzojt për neve të shkretët. Qartë. Të falenderoj shumë apeli, se po e vazhdoj apelin për qështin e të përndjekujve. Pra, të thuet që shiko, tani sot kanë marrë lekët 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe ikën të lumë të shkuan shpityre dhe të pakten morë një loj vlerësimi për atë që ka kanë servifikuar në periudën e komunizmit. Po, lista atyre që du të plëcojnë brënda 2 muajve a fatin, kjo është historia që përsëritet vazhdimisht. Pra, mu nuk jam kundër astyrese dhe këto duen lemruar, por nuk duket s'ku nuk shkojmë më tesë sa kaqë. Kjo është problemi. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat në këto moment. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëserët, përshëndetje. Patrik, ne kemi folë vazhë tisa herë. Po? Unë jam ajo e vërë nga Durrësi. Po? Për punën e shpisë. A, për shpinë që ja u kanë marrë kushërinë, niprit. Po. E, qartë. Ta shi, më lidha një me atë gazetaren. Po? Po, s'po presë. E kuptoj këtë pritjen se janë tre gazetarë që du të meren me gjithë këtë mori halësh e probleme, shkeni drejt ju, sigurisht halë juaj nuk pret me thënë drejten, jam shumë i qartë edhe shumë solidar me ju, po kjo është edhe jo njërzore nga ana atyre që e kanë bërë këtë veprim, ka shi jush, vjen keq. Ju jeni, pra ju që jetoni jeni gjithë invalida, po jo? Po. Dhe ata kanë pasurije, villa, kanë bërë tani dhe ju prapës përsëria u pretendojnë shpinë e babaj tuaj.
Po. Qaqa. Për shkak të një ligji absurd që është në fakt që nëse ti për 20 vjet jeton në pronën time bëhesh pronar, kjo është absurde, me thon drejtën. Kur këtu vin nga Amerika, vin ande, nga zvin, edhe vin marim për në vetë. Ne më rëna shpinë, sot dim ti se do rion. Qartë. Edhe kjo ligji që kanë tjerë indjeri obdashi, a ndori që pronarë të rëronë shpijat? Po pra, po nuk ka funksionuar për gjitha rastet njësoj, kjo është problemi, dhe keni shumë të drejtë që e sillni në këtë prizëm, se vërtet u tha për shtëpitë e ish-pronarëve, pra dhe nxorën rrugë disa njerëz. Ju jeni në rrugë për veten në kuptimin e figurativ fjalës, ndërkohë që ata që e kanë zaptuar, pra në këtë mënyrë shtëpinë tuaj, nuk hapin dhe e marrin me një tjetër ligj, po që bie kundërshtim me ligjin tjetër, pra. Ne e lirojmë shtëpinë e ish pronarve, kënej, ai që ka nëjtur 20 vjet bëhet pronar i shtëpis dhe nuk ka pasur pretendime. Ju se keni pasur pretendime, po thjesht se keni gacmuar, se keni pasur njerëzit tuaj, apo jo? Po mërë, për tani, si, kjo është të fushë që na po është në bëjtë vetën. Po. A shmë të e përmë bëhet fjallë për 4 invalid, pra 4 verber i në mos gaboj, jo? Më korrigjoni nëse jam gabim. Jo, një, unë jam e verber, këto tjerë janë invalidë të tjerë. Nëse, po, invalid po i quajmë, s'ka rëndësi. Po. Okej, mirë, unë do të flasë përsëri me kolegët gazetarë të emisionit BUM, të cilët e kanë marrë kontaktin me ju, dhe ta ndjekim është një histori vërtet për të seruar për shaj përket anës ligjore, sepse janë dy aspekte ligjore që përplasin me njëra tjetën. Pra, pretendusit ose ata që ja kanë zaptuar shtëpinë zonjës dhe antarëve të tjerë të familjes, kanë përfituar nga një ligj që thotë, pra ligj që nën kupton që nëse 20 vjet ti jeton në një pronë dhe nuk ka pretendime nga dikush tjetër, bëhet automatikisht prona jotja. Po nga ana tjetër, ka një ligj tjetër që thotë që shtëpitë e ish-pronarëve të kthehen dhe të gjendet zgjidhje për këtë që duhet dalin rrugë. Po këta nuk e kanë problem, siç thotë zonja, sepse ata kanë shtëpi, kanë ndërtuar, po thjesht duan t'ja marrin edhe këtë. Kaq. Nuk është se kanë dhe për arsye se babai i zonjës ju ka bërë nder. Ju ka futur kokën në stres sepse nuk kishin kutrinin. Ja, kaq, por vjen koha, demokracia sjell pasuri, sjell pushtet, sjell forcë dhe çfarë bëjmë? A le të nxjerrim atë që na ka bërë mirë, ta hedhim rrugë e të përfitojmë sa më shumë. Jo njerëzore, në pikë parë, pastaj ligjore. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Nga Korça po të shih. Po, përshëndetje. Kam punuar në Alp Telekom dhe kemi hedhur ato aksionet. Po. dëgjojmë shumë, jo, do bëhen këto e do bëhen ato. Ne s'marim vesh çfarë do bëhet njërë me këto kartat me vlerë që kemi hedhur. Plus që kemi një jetë që kemi punuar. Qartë. Si pas një informacioni që vjen nga Alp Telekom gjithmonë, por duhet nërhyrje në këtë rast pritet një nërhyrje dhe nga ana e institucioneve qeverise, po tani që është bashkuar Ministria Financave, Ministrinë e Ekonomisë, janë të dyja të lidhura me këtë histori, pritet tjerë të serohen me vete. Por, pritet këtë një mbledhje tjetër të aksionerve, sepse u zhvillua një në korrik, 27 korrik në Mosgaboj, dhe është njohur pra me këtë problem kompania, drejtuesit e kompanisë turke, janë njohur me pretendimin e aksionerëve, pra siç jeni ju, sepse u kam komunikuar me të paktën me 30-40 persona që e kanë të njëjtin problem si ju, që kanë futur rreth 3 milion aksione në kompaninë Alp Telekom në 2008 kur është bërë privatizimi zyrtar, dhe sot e kësaj dite nuk kanë parë as interesa, as të kthehen të para, asgjë, as mundësi punësimi të paktën, se minimumi që duhet ishte bërë të ishin punësuar, po nëse. Ata hoqën nga puna. Po pra, se kjo ishte rruga, pra hoqën nga puna, u thanë do u bëjmë aksioner, po ikni nga puna dhe sot s'keni asgjë. Prandaj, kompania e ka marrë dhe ne presim sigurisht që të ketë një sqarim, një reagim dhe ndoshta edhe një likuidim të aspektit financiar. Kështu kanë marrë një angazhim. Pra, janë njohur me problemin. Un pres të sinjalizohem për mbledhjen e radhës se nganjëherë bën njoftime në gazetë dhe nuk bën kështu për të njoftuar një me një të gjithë aksionerët, por bëhet njoftimi në gazetë, thuhet ndërve aksionerëve ndatën kaq dhe ju nuk njoftoheni dot kollajse, nuk do lexoni gazetën për ditë apo jo. Kështu që un do mundohem ta marr datën e saktë, të marr orën e saktë dhe t'u njoftoj të gjithëve publikisht. Shumë faleminderit. Faleminderit juve zonj. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseerdhët, përshëndetje. Përshëndetje, un jam një zonj nga Durrësi. Po. Me kemi një problem me këtë gjendje civile. Unë vim nga Burreli. Po. Në Burrel kom pas femrën e babait, e kom pa
pas lull. Po? Se tu ma kanë bo sull. Kur shkej për një certifikat, mu më thonë që dëshkesh në prefektur, dëshkesh një, dëshkesh në një. Edhe mu nuk ma e për një certifikat, se më ndruhe emri babajt. Nga lull, ma bo sull. Ta shi mundet të vjej vakti i pensionit. Si dhe të veprejon, kur mu më humin vitet e punës të vajzëris. Atëherë, e vetëmja rrugë, nuk është se po e them nga unë, dhe duhet ma meni si dojnë që si po e them unë. Është me ligj, nuk keni rrugë tjetër zonjë, e unë e kuptoj që është e pa drejt, dhe absolutisht është ligj absurd dhe i pa drejt, por duhet i drejtoni gjykatës për të bërë këtë korrigjim, se për ndryshe do të keni vërtet ju that pensioni, po ju nuk meni dot i certifikat, nuk kryeni dot as. Nëse po duhet, po ju duhet shkoni jashtë shtetit, fjala vjen në Itali, te në afërm, apo në Greqi, nuk shkoni dot dhe nuk mund të bëni dot komunikim me familjarët tuaj jashtë shtetit për shkak të këtij gabimi. Sepse është gabim që ka bërë gjendja civile, por barra u bie mbi ju, shkoni në gjykatë të bëni korrigjimin. Ti drejtoni gjykatës. Edhe, kam edhe dhe tjetër. Po. Kam unë burin e kam, pa, jam me mbjemin keqi, edhe kam pas mbjemin e vjetër të vjerris e kam pas budi. Në zyrën e punës o shkrujt budi, një mbjen civile e kam keqi, librezën e punës e ka budi. Qa të bëhet me këto, që ju kanë zonë librezë punë e kontribute, i kam mbjemin budi, që ka pas dikur, edhe mbijeme në rëvanë gjenja civile e ka keqi. Në Mosgaboj, kjo bot një vërtetim nga gjenja civile, pra që vërteton mbijeme në tuaj, sepse besoj se gjendet edhe vërtetimi edhe mbijeme në vjetë edhe mbijeme në rria, po jo? Po. Dhe bot një vërtetim, shkojt në qendrën e punës dhe bot korrigjimi me Sadiun, me gjatë, po interesohemi dhe po sqarojmë, se mund të kene edhe shumë persona tjerë. Me gjatë, me Sadiun, shkoni në gjendje civile, vërtetoni që mbiemri është ky, drejtojni me këtë vërtetim qendrës punës, ku keni punuar atje, që të bëj korrigjimin librezën e punës, mund du të rohani të zëvëndsoni librezën, po nuk besoj se është një problem i madh për të zëvëndsuar. Gjendje civile Durrësit apo të Burrit? Ku e keni aktualisht, ku e keni gjendjen civile aktualisht? Aktualisht jemi në Durrës. Okej, okay, në Durrës do ta merrni vërtetimin, besoj se janë edhe dhënat e mbiemrit të vjerris apo jo. Po. Faleminderit. Faleminderit juve, ju uroj ditë të mbar. Çfarë ka bërë gjendja civile në këtë vend? Çfarë kanë bërë këta njerëz që kanë bërë për një L, për një M, për një I, për një V? I kanë bërë njerëzit lëmsh. I kanë ndarë njerëzit për së gjalli. Mani mend historinë e zonjës nga Fushkruja që thoshte nuk shkoj dot te djali se kanë bërë gabim, një shkronj. Gabim, një numër kishin bërë gabim dhe nuk shkonte dot te djali se nuk ja njihnin për djalë autoritetet italiane, thonë val po ti s'ke lidhje, ky ka tjetër shkronj, ky ti ke tjetër shkronj. Pra e kuptoni çfarë ka bërë gjendja civile dhe mbi gjithë absurdi i madh është se nuk e korrigjojmë dot administrativisht, por do t'i shkojmë gjykatave. Është një pa un nuk jam as ligjvënës as mundësi për të bërë, po publikisht mund ta them kaq gjë dhe i ftoj deputetët e Kuvendit të Shqipërisë, i ftoj institucionet, gjendjen civile vet mund ta marrë iniciativë. Ju lutem shumë, korrigjojeni këtë skap se shkon qytetari të bëj gjyq për të rregulluar gabimin që ka bërë një punonjës i papërgjegjshëm i gjendjes civile, qoftë në komunën më të humbur të vendit dikur, e qoftë edhe në qytetin më të zhvilluar të këtij vendi që është Tirana. Ecë më tepër sin tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Mirëserv. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Jam një qytetar këtu nga Lushnja, po? Në një fshat këtu, Gore, quhet kjo. Po? E kam një shtëpi në Durrës, e ka djali im në Durrës. Po. Tani, unë nuk e kam dhe me qerate dhe paguajnë gjithë nga 3500 lekë si ishe regulli për faturën e dritave. Po, bravo. Po? Mirë po, në dhjetor mua me erdhën në 37.000 lekë. Dhe nuk gjindet në asë një vend. Orë vetë, në këto vend, vetë unë nuk e gjej do të drejtën. Po, a pranohet që është, se tani, sahati është aty, besoj ka sahat shpia, po jo? Sahati, po, sahati është, po jo, këto janë afrofe. Jepe gjithmonë afrofe, për sahati është. Po, mirë më pësi mund, se nuk lejohet jepet afrofeja, kur sahati është aty. Shkohet, verifikohet sahati, më keq. Gjendja, ajo, OSHE-ja duhet bëj këtë verifikim. Pra, çfarë ka sahati, këtë duhet i kërkoni OSHE-s. Fani, hajde, shiko ku është sahati, verifikojni, sa ka marxhuar, paguaj, po jo të paguash afërfej ku ke sahati. Nuk ka, madje është eliminuar afërfeja nga OSHE-ja. Po, nuk e di se si bëjnë të gjera. Tani, që ta kërkojmë të ne?
Keni bërë kërkesë ankim të zyra kujdesit për klientin në Durrës ku është banesa? Jo, nuk e kam bërë sepse era këtu në Lushnjë dhe vetë ose e këtu më thamë që nëse ke paguar lekë nuk gjendet më. Jo, gjendet se do të zbritet pa nëse vërtetohet që ju se dakord ju i keni paguar lekët për të qenë korrekt se mos me pas probleme me shtetin se këtu të fusin burg për 2000 lekë. Po e kisha fjalën tek zgjidhja. Bëni një ankesë, shkon, më dëgjoni mua se duhet mësohemi me këtë gjën që të mos lëm asgjë, qoftë edhe 100 darkë, se në fund fundit ka detyrime, ka dhe drejta qytetare, nuk ka vetëm detyrime. Shkoni bëni një ankesë në zyrën e kujdesit për klientin, në zonën ku është banesa, pra ku është regjistruar dhe në cila degë ose se mbulon. Dhe bëni ankesën dhe pastaj nëse kur ta provojnë, sigurisht do të provohet kjo gjë, se është shumë e thjeshtë për të provuar, ja u zbresin dhe atë 3400 lekësh, 3500 lekësh që paguani muaj për muaj, nuk e paguani derisa të llogaritet të zbritet ajo 37000 lekësh që jeni faturuar. Faleminderit. Faleminderit juve, ju përshëndes, uroj ditë mbar dhe shpresoj që vërtet të zgjidhet. Nuk është fjala për 30000 lekë, as për 37000, për dikë janë shumë, ha? Ju siguroj që janë ndoshta mundësia për të jetuar gjysmën e muajit. Sa aq marrin? Dikush merr 7000 lekë ndihmë ekonomike, 6000 lekë, 22000 lekë. E kuptoni se çfarë bëhet në këtë vend? Pra, ti ke sahat në shtëpi, nuk jeton fare aty, paguan 3400, 3500 lekëshin, se 3500 paguan zakonisht, se 100 lekëshin sa quaj. Por ama, vjen edhe i faturuar se ju ka tekur aty me rregullu bilancën e vet, ata faturuesit ka thonë, kjo shtëpia këtu nuk jeton njëri. Ja, më t'ia fusi 37000 lekë se e paguan këtu. Dhe nuk zgjidhet kështu, pra, nuk pranojeni, zgjidhni ankesat, trajtoni ankesat, jepni zgjidhje qytetarëve shqiptar. Ecim më tepër, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se gjeta ka kohë që s'kem komuniku, po sot më nxjerrë ti. Pse? Për 4 herë përdore i shprona, gjdo me thoni i shprona. Po kështu janë cilësuar, nuk i kam cilësuar unë, vjen keq. Më falë. Këmë të pashë ti pa e përdor. Ja, mi pra, unë përdor termin zyrtar që ju kanë listuar shtjeti, unë e them me ironi këtë gjë, më kupton, du të ma kuptosh drejt. I e bjarë malësie, dyro, si në kuvënd, edhe kërë këtë i thmin, gjë në punë, më së në ishë për e o. Dakord. A, ishte. Ishë për në arë, këtë pasi bicikleti, e këmë bleu. Që punë këtë i ma me bicikletu, në këmë bleu e imja. Pra, termi i shpronar u vonë për të mos u këthë asë i harë prona. E para, s'duhet kishtë liqë për krim prone, po duhet kishtë liqë që abrogoj dhe thonë juristët, po në gjuhë shqipe, shfutizon të liqët gjatë pushtimit slavo komunist, se që në dhërtet, me krimin e partis komunistë, që e kryun slavët, me kërë slavin kërë Josif Stalin, kriminelin Stalin, i qëtë pa të bërë një akt, një traktat me Hitlerin për këtë punë për ndarje në zonave të influentës, pra Shqipëria u pushtu një pushtimi heshtur, ishte i pushtu ushtarakish, nga Italia u pushtu dhe nga Slavët, dhe këtë pushtim vazhdoj deri në 1925. Pasaj erdhen jeni qërët e mustegjët së Kremlinit, erë pasaj në 100-100, edhe mas 90-s në fuqi edhe në qeveri hajdute që grabitën, në vend që të shfuqizonin ligjet e shpronësimit, pas problem, me dhunë, bën një të shfuqur ligjë dhe putën dhe termin i shpronar. I shpronar do të thotë të mesës i shpronar gjërtjetën. Pra, ne, të lutëm, mos e përdojë pa e sapët fjarë, shko, tani, do me gjosh edhe pak mua, sepse e përdojë? Se kërë është për kufizimi i sakit të në. Dakord jam. Pash problem dhe të vazhdojnë të grabiten nga pushtetet që kanë ardhë, hajdutve që kanë ardhë mas në më të vjetës në fuqi. Për shëndetje, Patrik, okay. Nuk e di a e gjeme vend të kërë. Jo, dakord, po unë, shiko, se unë kam shumë respekt për mendimin tënë, edhe juridik, por edhe ligjor që përdorë. Atëherë, unë përdora termin për çështjen e banesave, nuk e kisha fjalën për pronaret, pra, për sqarimi i parë. E dyta, kështu e kanë përcaktuar me ligj thuhet ish pronaret dhe ne jemi detyruar në herë citojmë edhe ligjet, prandaj unë jam dakord dhe plotësisht i bindur që në këtë vend nuk do të ketë ish pronar, po do të ketë pronar dhe kaq.
Apo jo? Të shpronësum, jo pronar, se po të jenë po, pronar. Po, mirë me duhet... pronar, unë them që të kthehet prona. Të kam... Pronësum, pak të rikë. Unë mendoj se duhet kënë gjithë prona në vetë. Ligjin që është bo, e kom parasysh dhe terminologjin, po ti si djali i shkollum, si gazetar, i përgatit, mund të përdorish të shpronësumit me dhunë, dhe nuk të ndalot do të njëri. Që e veti referojsh, ku të në liqë, është i shpronari. Dhe mund të bësh. Pa tjetër. Okej, okay, dakord, mirë, shumë dakord, faleminderit, përshëndes, uroj ditë mbar, respekt. Është, pra, du ta bëjmë këtë dallim. Megjithatë, unë jam për kthimin e plot pronës në Shqipëri, s'ka rëndësi në të gjendën e zgjidhjet, po ne jemi me ligjin 7051 dhe kjo gjë duket si një ëndër e largët. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëserat, përshëndetje. Përshëndetje dhe uroj shëndet. Faleminderit, gjithashtu dhe ju. Jo, po para sa ditë të mora unë jam këtu në Vlora i stacioni madhrave të tërejnë po, kemi pa uj. Po. Nuk e di, po prita se edhe edhash edhe atë numën e telefonin sekretari edhe nuk po më këtën përgjigje rasë. Po. Do mundohemi të vim sa më shpetë se unë e kuptoj nëzitimin që keni, por sigurisht që duhet nga kuptoni edhe ne se vetëm në mëngjes sa vinë këtu ankesa, plus që a i shkojnë emisionit bum vetë, të gjitha këto, janë të gjitha në listën e gazetarve për të punuar, dhe gjatë gjithë javës shpërndajnë gjithë Shqiprinë. Dhe me njëherë do të vim, sa më shpejt jetë mundur edhe, se unë e kuptoj që është problem shumë i madhë, përveç kësaj keni edhe problemin tjetër aty me një tjetër një ndërtim të madhë, se në vend që të zgjidhet huali i ujit, u kanë shtuar problemet, se ptova problem. Po të fjalë për një objekt që është ndërtuar aty, apo jo? Po. Qartë, okej. Okay. Faleminderit, shumë faleminderit. Është problem për ujë, nuk kanë ujë të pishëm. U premtua zgjidhje, ishte emisioni bum, mendoqi problemin, bashkia mori premtimin si ta zgjidhte, shtruan tubacionet, bën sikur e zgjidhin problemin, kanë vënë një çezme në periferi të lagjes, por nuk e kanë zgjidhur problemin. Pra, banorët vazhdojnë të jenë pa ujë, dashur bashkia e Vlorës, banorët e zonës së ish, pra stacionit trenit Mallrave, ose stacionit se aty vazhdon të jetë akoma si shenjë, po tren Mallra shka kohë që nuk kam parë me syn, fat. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo? Mirëmëngjes, Patrik. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Si u ngrit, mira. Mirë, faleminderit. Gëzuar mbapë në zonën tuaj po. Faleminderit. Gjëra Patrik. Po. Jam e rrë në mua nga shati kurisme, jam e familje prejarë, që më sova të gazetare, u fash nga gazetare që e shumë e mire, edhe një një shumë të mirë, po dhe s'kemi paskin e mire. Edhe një nuk e kuptova, nga telefononi, të ludhëm? Unë jam nga shati kurisme, nga vajtë në mirë bovo. Po? Që më kësë jenë gazetare nga të grua nga të grua, e që shumë i po. Të mirë, ju e po dhe s'kemi paskin e mire. Bashkis... po, kemi jam e këzim të fqiu. Po, po çfarë nuk çfarë bën bashkia? Çfarë bashkia nuk qasje në perëndë, të shkojë njëherë. Po mos i vëre në perëndë, më bëj ta vëre shkojë njëherë ka vetë ashtu. Atë, okay, dakord. Sigurisht ku jetoj unë bre. Jo, dakord, e dim tani është e qartë se ku jetoni, bashkia duhet të jap zgjidhje problemit dhe në fakt ka qenë një premtim që ja ka dhënë kolegëve tan gazetar, po bashkia me sa duket se ka marrë premtimin, kështu që gazetarët do të shkojnë të ballafaqojnë vendimin, premtimin e bashkisë me realizimin, kështu që keni drejtë që e kërkoni këtë gjë. Okej. Okej, dakord. Okej. Faleminderit shumë, është hall ku të fus kokën zotëria, është mes katër rrugëve dhe bashkia e Serollat premton sot, premton nesër, premton për fushat, premton pas fushate harrohet, jo po a ke votuar, s'ke votuar, për kë ke votuar, mua s'ke votuar, etj, histori të cilat sigurisht janë, po e lëmë me një anë këtë gjë. Por shkuan gazetarët, e ndoqën problemin, e panë e konstatuan shqetësimin, me drejtë thot zotëria, gazetar ishte shumë i mirë, po bashkia shumë e keqe, ose nuk e kemi shumë mirë, tha se ndoshta shumë e keqe nuk është, po të doj, bashkia bëhet e mirë dhe punon dhe prandaj është votuar që të shërbejë qytetarëve. Këta njerëz kanë nevojë. Po ai që ka vilë e vet ndoshta dhe kryetari i bashkisë, që e ka shtëpinë dhe në rregull është, ka makinën që e pret te dera, këpucët nuk i shkelin ndonjëherë në ujë, nuk i pikon çatia,
besoj se nuk ka nevojë për ndihmën e bashkisë. Ka nevojë pikërisht zotëria që është me fëmijët jashtë në rrugë të madhe. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak e flasim sërish së bashku edhe për rreth 23-24 minuta. Mirë se vini. Qëndroni me Ora News. Kjo është Ora News. Jemi rikthyer sërish bashk, jemi drejt për së drejti, ora 7:30 minuta, do të jemi edhe për rreth 20-23 minuta në komunikim të drejt për drejt për të mirëpritur telefonatat tuaja në 04-23-44-720 dhe 069-670-24 për ta përmbyllur diskutimin me bashkinë, me pushtetin lokal. Nuk e kuptoj se çfarë pushteti marrin përsi për të drejtojnë të njerëz ku nuk u shërben qytetarëve. Pra, flas për kryetaret, për administratën, për gjithë. Prandaj duhet ta kuptojmë. Në këtë vend nuk është kuptuar mirë pushteti lokal. Pushteti lokal është kuptuar si thjesht pushtet për të rregulluar punët e veta ata njerëz që punojnë në këto institucione me idenë për shtruar në rrugë se kjo është detyra. Jo, ka detyra ndaj qytetarëve, ndaj njerëzve të tjerë në radhë. Ecim më tej, presim telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mëngjes, urim për emisionin. Faleminderit, mirë se erdhët ju. Desha të flasë pak për pronat. Po. Pronat tona të pronarëve ne moj e në veri. Na bonin kooperativë, po të pak të na futin punë. A hajshimi të bukë. Kurse sot, ne moj demokracia edhe nuk për na fut asë në punë, asë tokës për na jetë, asë gjonë. Takset asaj tokës time që kam të rashgume, ne i merë shteti. Juve si si qytetarë, ose si pëshatarë. Ke bo dhe shpinë, pëm të këtime, edhe ato për ti merë taksat. Po. Se nuk me nuk i shtetë për mu, të njapë edhe mu 1% vogël. E drejtë. Po më le pa bukë, pa punë, pa asgjonë. Dhe me thonë, ne jemi të përshukutum, në atë kohë, edhe sot jemi më të përshukutum. Ta të ketë parësi shteti, po nuk ka shtetë të këne mo. E para, e dyta, për shteset e palatave. Unë jetoj në i palatë që e kam me dokumenta nga inxinjeri apo projekti ku që ka po atë. E ka bo 5 plus 1 me bodrum. Po. Për shqe është bo 8 plus 1. Që ka mundë që kë inxinjeri që ka bo këtë projekt për 5 plus 1 peshen që të baj peshen edhe ai zëpnija për nare e ka bo 8 na shtërmeti ku të shkojmë ne? Kjo është një, kjo është... Do pëndosh në mrena? Kjo është një thmerr që po ne e kemi bërë me duart tona, apo jo? Ja? Po kemi bërë me duart. Jo ne, domethënë në kuptimin kur them ne, them këta që projektojnë, ta që ndërtojnë, po edhe ne që nuk jau se shiko kemi edhe një problem. Nuk është në rastin konkret, nuk po flas për rastin konkret, se ju e keni identifikuar dhe po e thoni këtë gjë. Po un për shembull personalisht kam lërë shtëpinë dhe nuk e kam kërkuar këtë siguri. A ka qenë si është planifikuar? Pra, duhet kuptojmë, po kjo është do të jetë shteti që ti rregulloj këto gjëra, ti garantoj. Unë palatin tem zoti Fatri e kam blet pa bom. Ja, kuptoj pra, kuptoj. Edhe kam bo vetë. Më dhanë edhe tapi në shpis, pa përfundu, më dhanë edhe tapi në shpis, edhe i thëjshin njëzëve, shkoni pyt në filonin, ikshin, pa, se pa. Është i regull palat edhe është me tapi. Kur vje puna, ndërtime si për ata vazhdun me vingjët duke ngrejt edhe dy katë tjere mbi korisht të ti palati. Po pra, po, nga plus, 5 plus 1 në 8 plus 1 është eksagerim dhe rrezik i madh, pra që mund të kanoset nesër, se pra ndaj bëhet me planifikim, bëhet me kolona caktuara, me sipërfaqe caktuar, që ky pallat nesër të ketë disa garanci teknike përballë fenomeneve qofshin natyrore, por edhe jo natyrore, apo jo. Po nuk ka si garanci më Fatrik shonë, ne nuk e di se si do veproj ky shtet me ne. Edhe bodrumat, ne kemi pas për garazh dhe makinash, na kanë bërë dyqane. Çfarë? Botat e ujitve na kanë lënë për jashtë në rrugë mëdhe. Nuk i kontrollo kush, nuk i bë kush, ku do të shkojmë, ku do të ankohemi, ku do që të shkojmë, nuk di. Shkojmë bashkia ato të shkonin gjyq. Po pa, se kjo është zgjidhje, këtu në të vend gjithçka është gjyqi, nuk ka zgjidhje tjetër. Po gjyqi nuk ta zgjidh problemin teknik, ta zgjidh vetëm a ke drejtë, a s'ke drejtë. Për problemin teknik duhet ta zgjidh institucioni. Përderisa territori është i bashkisë dhe ndërtimet kur përfundojnë duhet i kualidojë dhe t'i marrë në ndërzim bashkia, një herë pastaj mendohet shitja apo transferimi te qytetari, se duhet garanci teknike. Me sa di unë ky pallati që banoj unë nuk është më ndërzim nga bashkia, se nuk është bërë brenda kushteve. Qartë pra, qartë. Edhe ka ndërtesa pa leje, tu sa dush, që janë dikur janë bërë fatrim më tepër.
në kohën e fushat, 3 muaj para fushat, 3 muaj mas fushat, për 6 muaj, a i njëri një palat të tërë, dhe të katë, jo i katë, apo 2 katë. Shumë e drejtë. Nuk e di se ku të shkojë këj popull, për mu, për mendimin tem, ne nuk kemi shtetë vla. Qartë. Nuk ka qeveritarë që të nënë për këtë popull. Okay. Duhur vetëm të arjepin këtë popull, sa më shumë. Falenderoj shumë falemnderit. Sigurisht kjo nuk është çështje e vogël, nuk është çështja e zotërisë apo një rasti konkret, po të gjithë problemet. Tani vërtet kur nuk plotëson kushtet teknike dhe ti nuk e merr ndorzim si bashki, nuk i lave duart. Edhe the marrova punë tani dhe shkoj në gjykatë zgjidhë problemin. Jo më jo, nuk do të lejosh njerëj të banojnë në pallat nëse nuk janë kushtet teknike. Pra ai shteti është pa, po këtu ka një hallk që mungon në gjithë. Unë jam përpjekur e kam investiguar, kam parë, mungon një hallk që bën kontrollin dhe mosak kushtëzimin e ndërtimit në këtë vend që të plotësoj kushtet, standardet e një pallati të sigurt e ndërtuar brenda kushteve teknike, por edhe hapësirave të nevojshme. Gjë që mungon fakt. Gjithë e hedhin. Instituti i ndërtimit thotë s'kemi punë ne ka bashkia. Bashkia thotë po s'kemi ne ka një cilësia e ndërtimit e tij etj. Janë histori mas historie të cilat vinë e bëhen në një vorbull që nuk e japin zgjidhje kërkujt në këtë vend. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirësel, përshëndetje. Uroj shëndet dhe respekte. Faleminderit, gjithashtu dhe për ju. Unë kisha një problem, Patrik, si privat po ashtu edhe për një shtret prej 9.000 punonjës që jeni ne shëpës të fëtë. Po. Po bëjnë atë punë 3 vjetë. Po them në ndërgjegje, jo unë për në, se vizetoj me një shoku-shokun, do më thënë nuk kemi asë në ditë pushim, 30 ditë kalendarike punë. Punojmë pa kontrat pune. Dhe, më dëgjon? Po, po. Dhe paguemi, disa paguen 280, po shumë pak, ato i paguajnë sa për, do më thënë, për të mbuluar me shtetin për kontrolet, shtresa me madhe, Patrik, paguen 260, 220, 220, ka dhe 200. Po. Po, shko, dje ka filluar... Ajo jo do bëjmë një liqë. Po. Në mashtroj, jemi 9.000 punëtor në atë, do më thani. Jo, ka një liqë, në fakt, po që nuk zbatohet, Miki Dashur. Problemi është që dje ka filluar një aksioni mal kundër informalitetit. Dhe nëse ka një informalitet mal, është ky që sa po thatë ju, pra, që ju punoni në kushte sigurisht pa reguluara mirë, pa në bazë ligjit, pagueni ca në dorë, ca në bankë, që du të pagueni gjitha në bankë, ti mjeni legët me sigurimet plota, e tjetë tjerë. Unë mendoj se ky është një informalitet shumë i mal, jo vetë ma i kuponi që ma je pas ma je pa jo nëse blej një pako patatina 500 lekë. Pra ky është këtë du të kuptoj shteti me këto aksione të mëdhaja dhe pa dyshim që unë eftoj Ministrinë e Financave, Drejtorinë e Tatimeve, Inspektoriatin e Punës, që është i pari që du të bëjë këtë gjë, që të hyjë njërë kontrol të gjithë tyre, ore si paguen këta njerëz që punojnë në këto institucione policive private, sa ditë punë bëjnë, sa orë punojnë, sa ko kanë pushim në verë, sa ko kanë pushim në dimër, e tje tje me ratë, cilat janë pa dyshim informaliteti mëj madhë në këtë vëmë. Sepse ligjet janë, nuk ligju bë, ju e keni pa tjetër për të marrë rogën 320.000 lek, minimumi është 320.000 lek. Pastaj, jo, po e kam fjallin që ligji është bërë, është marrë, është edhe ullëzimi ministrit për katës për këtë gjë. Puna është që kompanit nuk janë vënë për balë detyrimit që ta zbatojnë ligjin edhe ju t'ju trajtojnë normal. Se ka dhe nga ta që u japin 320.000 lek në bank dhe pastaj thonë na i kthe 100.000 lek në dorë. Para 2 vjetë që të e kanë bërë. Me kanë bërë dhe rrë. E drejtë. Lutem, nga smua një ratë ministrin e brëndshëm njërë të këtë. Okej, ministri brëndshëm thotë të kanë bërë dhe tyren dhe në fakt e ka bërë punën e vetë. Problemi është që du të kontrolloj dhe të shtroj presion të institucionet tira që ti kontrollojnë të kompani. Më duke që janë të pa kontrolluar dhe të pa koaliduar mirë në aspektin ligjor të gjitha këto kompani, jo të gjitha, ka një piesë që janë korekte dhe punojnë shumë mirë, du të themi këtë gjitha, pa jo. Falemderit shumë, falemderit. Atëherë, kuadër të aksioneve të mbaja për një mujorit, dy vjetorit, pes vjetorit, sa i kemi këto aksione tona, ju lutem shumë, luftojnë informalitetin edhe tek, pra kur është në kurrizë të njerëzve.
Këta njerëz punojnë pa asnjë orë pushimi, pa asnjë ditë pushimi, kanë edhe këta familje, kanë edhe këta drejta, nuk kanë vetëm detyrime. Por sigurisht kompanitë sfidojnë në mënyrë të hapur ligjin dhe bëjnë evazion fiskal duke mos iau paguar të gjitha lekët në bank, po iau japin në duar, iau marrin prap, çarkullojnë, bëjnë çfarë duan në këtë vend. Një pjesë, ha, jo të gjitha. Flasim për kompanitë e policive private. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, Patrik, mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Alo, kisha pasur problem. Po. Thush dy probleme në kohë fushave. Po. Kryeministri tha minatorët dalin në pension 55 vjeç. Po. Paktën e kam dëgjuar diku, po duhet ta shohim nëse është në premtimet e programit apo premtimet e jo, u tha dhe na nxorën me pension që është radi 140 mijë lekë, 144 mijë lekë. Po pati thonë që kanë 30 punojnë. Punova i kod gjatë, disa vite, na bllokuan pensionin, mi fjalë për 2-3 muaj na bllokuan pensionin dhe thanë do paguaj dhe çka keni marr. Po i thamë jemi në pension, jo nuk quhi pension, kur të dini tha. Gjesa nisa mi. Edhe unë kisha këtë tjetër, shko më interesove kë sigurimet. Po. Se më shumë për këtë mora, të lutem të na krysht të porosi. Më thuaj. Shko më kë sigurimet. Se vonë, u mi atu ligjit dhe me që edhe ne që edhe i pension dhe s'na qynë pension. U po, pse quajnë kështu, mama shpiko pak, pse quajnë kështu? Pasun, a është ligji që ju dilin pension 55 vjeç, pik? 55 vjeç. Po, pse du të quajnë i... Shkojnë sigurimet, shkojnë sigurimet, na thanë, atë e dinë nuk quaj pension, për quaj trajtimi veçantë. Po trajtimi veçantë është unë bëllje, ku kishim 8.000 lekë. Jo, thë përseri kështu quaj, thotë. Po për gjitha profesionet apo është për profesionet jo, caktuar? Po flas për net minierët. Pra, për minatorët po flasim. Për minatorët. Okej. Okay. Megjithatë, unë më shumë dushën për këtë pjesën e dytë, sa që kaloi, atë e kam dorë shteti e bo, ligjin e bo ma ligjin si thon, edhe pension, edhe s'u pension. Po, dhe e merr atë shkopin edhe me gunga apo gunga, po. Bravo. Fadil Kepi thotë çuj pensionista. Shkoj atje thotë shkoj i bi ka të Fadilit se ligjet i dinë. Po më vonë, në parlament para 4-5 mush a 6 mush, po? U me atu ligji që kemi të drejt punojmë dhe të majmë dhe pensionin. Jo, jo, nuk është kështu, nuk është shumë, për të ushtëseruar, është amistuar, sepse ata që kanë punuar, unë bashin lek nga pensioni për sigurimin. Pra, nuk do të keni më, sigurisht, penalizim, pra, do të ndërpritet penalizimi, por nuk do të punoni më, nuk do të punoni më kush është trajtuar me pension. Nuk do të kishte mund. Interesohu. Mirë. Shkova ke sigurimet. Po. Akoma Arben Ramen, ajo është pra punë. Po. Edhe thash, kështu kështu kam një gjuhë. Ligji është më atu mos na kar. Ti je tu di të lutem të interesohesh kur do të na vi, kur do të shkojnë sigurime. Ose mirë atu thotë që do të punoni. Je. Yeah. Në unë ligjin që është miratuar në parlament e kam lexuar me shumë vëmendje dhe është amnisti, jo ligj për t'ju lejuar mundësinë të punoni. Pra, unë thënë që po. Atëherë, në qoftë se kanë gjenë ligj tjetër dhe unë nuk e di. Megjithatë, po e verifikojmë, keni shumë të drejtë që thoni kështu, verifikoni dhe është mirë ta verifikojmë. Atëherë, do t'i drejtohemi Institutit të Sigurimit Shoqërore, qeverisë, ministrisë përkatëse që ka mund të ketë kaluar ligjin parlament dhe të shohim edhe në sekretarinë e kuvendit nëse ka kaluar një ligj i tillë apo jo dhe t'i shpjegojmë të gjithë atyre që e kanë këtë shqetësim. Okej. Okay. Të falenderoj, shumë faleminderit për telefonatën. Presim një tjetër komunikim në këtë moment. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes, Patrik. Mirësevjet, përshëndetje. Si e kalon, mirë? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Kisha foli nga Vavruja, kisha di probleme. Patjetër. E para është problemi i aluizmit për dokumentat e shtëpisë. Kam në shtëpi zbashkisht 96. 2006 një bon letër të legalizimit. Po? Folim gjithmonë të rrugët Demokracia në katë lumit, po unë jam larë nga lumi shumë. Po? Edhe rrugët janë hapur, çdo gjë. Pra nuk futeni tek shtëpit që mund të përfshihen në një projekt të mundshëm rehabilitimit lumit, a? Sepse ka pasur një kërkes nga ana institucioneve bashkiake që të ndërpritet pajisja me leje legalizimi e banesave që janë në afërsi të lumit Tiranës. Apo jo? Ju nuk përfshiheni në këtë grup. Shumë bukur.
ajo, unë jam tre rreshta, më qëse të prishin komplet shpijat, ta një tre rreshta nga lumi, i thoi 100 metrë nga lumi, atëhere, autën, unë nuk e dikte, por i ka të Luizmi tje dhe më thanë ka qenë një potek, kje zonë komplet, dhe ka arë pa informacion dhe më thanë të tregulloj statusin e tokës, ta njëse që statusit tokër, vetëm ne këtu të tregulloj statusin e tokës, dhe tjetë mojnë legalizimin kurse ne do të marrëgullu statusin e tokës, më se dikë të problem. Atër, si e ka statusin tokës sot? Êshtë trual apo tokë bujësore? Si është të konsideruar? Ore, atë trual të që tokë bujësore, trual është. Po se mos është në letra tokë bujësore, më kupton? Logaritë 260 metrë, më vla, sështë. Mi mirë, jam dakord me ju, po mos ka në dokumentat e më pashme, mos figuron në hipotek si tokë bujësore, mos ka qenë regjistruar, ku di unë, nga ferma, nga kush e ka pasur në përdorim këtë pronë këtej, mos ka qenë regjistruar si tokë bujësore dhe duhet korrigjuar statusi, pra, nga tokë bujësore të quhet trual, ndërtimi. Ai problem, ai sotria atje te Luizmi më thot mund sot ne kena qenë dhe është për pallate, po mirë më vlasa se është për pallate. Për pallate vita bëj kur doj, më e ka lëvoj vetë. Jo, dakord, po. Am kuptuar, ne do ngelim pa pas një dokument, pas një gjë se është tok pronar, jam dakord, mund të jetë tok bujqësore, a kupton? Qartë. Po, është tok shtet, pra se mos është edhe kjo pjesë e statusit, tok shtet apo tok pronari? Unë e di se nuk është tokë pronar, kështë nuk e di. Pa, i bjetë jetë tokë shtetë? Nuk jam mërësi të... Oke, këtu është problem për gjithë këtë zonë, pra që ku po flisë një, ju ka dali njëti problem të gjithëve, apo është për disa po e për disa jo? Jo, kjo më duhe se është e për gjithë. Oke, që të vinë, të angajme, të... Oke. Nuk të ta them këtë që alëtën. Dakor, atëherë, ta ndjekim si problem, ta taqojmë, të tërserojmë, se nështë ta mund tjetë vërtet kjo problemi i statusit, është tokë shtetë apo tokë privat, apo është tokë bujësore apo trual, se varet si e kanë statusin të regjistruar një hipotek, por mbi gjitha edhe nëse kjo zonë, se mos është këthyrë nga hipoteka apo nga institucionet, pas kërkesës që bëri bashkia për të ndaluar legalizimin e banesave pranë lumit Tiranës, mi që dhe të zotëria thotë është via tretë, nuk e di se dhe në qëfar ku, pra në qëfar teritori shkon kërkesa e bashkisë për ndëtimet. Mi që dhe të, që është duhet trajtuar si problem, se kjo mund të jetë për gjithë zonën e Babrojt, pra për zonën pranë lumit Tiranës, që mund të kenë këtë shqetësim. Falenderoj shumë zotërin për telefonatën. Ndërkohë presim një tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Mirëmëngjesi. Mirësejerët, përshëndetje. Ta preki uroj shëndet njerë. Faleminderit, gjithashtu dhe ju. Dhe gjo, kam të një dy probleme këso. Po? Problemi parë është, jam të një pensionist. Po? Kam punuar 26 vjetë në punë të shtetit. Dola në pension. Po? Dhe më ka njojtër vetëm 35 vjetë. Në ashi më vonë, kemi marrë vesh që të gjithë vitrat e punës quen. E kupton di? Po, do të bëhet verifikimi. Neve në ashuaj të vetën kjo për 35 vjetë. Po një bëjë vjetë e mija, ku kanë kaluar? Po pëse? Që kanë paguar sigurime e shëgjore dhe kanë tjene shlegu me punën. Po pëse nuk i njojnë të 11 vjetë? Po ku e di unë, ashi ka dalë një vendim, kemi dëgjuar që përsa vitra punë ke, quet. Po pra, du të bëni i kërkes, të bëni i vlerësimin e... Po që a kërkes, sigurime shëqenore i kanë ato 26 vjetë, bide nuk mi quajten, jo nuk mi quajten, për nuk mi muar fare asu, shtri asu, tuti asu, vetëm më kanë njëjtur, vetëm 35 vjetë punë... Po, këto 11 vjetë kanë probleme me arkive, nuk gjëndën arkive... Jo, kanë njërë nuk shuqet, me 35 vjetë, fiton pensionin, asë tjetë... A, nuk, kuptova pra... E kuptova, pra, nuk ju njenë si shtes kontributi për të fituar pensionin, e kuptova. Këto një me vjetë nuk quen fare. Po kjo është problemi, ma, se... Nuk ja vetë mund, ka zisa të tjere. Po kjo është problemi, se këtu bëhet ligji, nëse nuk i ke vitet, ndëshkohesh, po ama nëse ke plot... Nëse ke mbi numërin, pra 35 vjetë, mbi 35 vjetë punë, nuk ti, pra të zërohen, kjo është problemi ligjit, është problemi ligjit. E, pra, janë ligje për sprati, në ashtë një vetë, o kemi vojtë në brezinin, o s'ka vojtë rafunë në këtë punë, nësa këta për jenë imposti gjitha. Në fakt, është vërtet shumë e rëndësishme kjo, nuk është, pra, se njëri ju ka kontribuar, se për esaj kur vje puna, ne në rastin konkret, e marim kempin, nuk marim do të kemp nëse nuk i kemi vitet e sigurimeve. Po harrojmë që kemi për shembull të ketë punuar 46 vjetë, zotëria. Fjala vjen, po ku shkuaj 11 vjetë, unë i kam kontribuar ato, kush mi vjetë mua 11 vjetë kontributesh sigurime shëqërore? Patrik, po?
Kam ikur 10 vjet selenist gorisht në këmbë në naftë. Pikërisht, pra, pikërisht. Selenist gorisht 10 vjet në këmbë. Dhe është gjuna për brezin tonë që të mërë mos mërë parasysh të gjera. Qa, absolutisht. Punonim natën dhe ditën. Okej, okay. Të falenderoj shumë. Punonim vetëm 8 orarë, ju e gjithjetër, po vetëm 8 orë. Dakord. Atëherë, unë të falenderoj shumë, pra është vërtet shumë e rëndësishme kjo, pra ku shkojnë vitet tepër? Pra, dalim me 35 vite pension, po unë kam punuar 50, 45, 46, zotëri, ja, ku shkojnë të tjera? Presim shpejt e shpejt telefonatën e fundit, se kemi vetëm 1 minutë kohë në dispozicion, presim telefonatën e fundit. Alo, mëngjes. Alo. Mirë mëngjes. Mëngjes. Si jeni, zonjë? Mirë, juve mirë? Mirë, ka telefonon. Jurojmë për emisionin e kini të shkëlqyer. Faleminderit, ju dëgjoj. Ashtu. Jam nga Fieri. Po? Jam nga komuna Levan. Levan, po. Kam folur disa herë me juve. Po? Nuk na zgjidhen problemet e tokave. As të shpive. Na tregojnë vetëm gjukatat. Duam tapit e 92-shit dhe nuk duam se jam bërë shumë plamendosje mbi plamendosje. Duam tapit e 92-shit, nuk duam tapit e 2017-të, 2003-shit, pasifikimet që kanë dera ta, ju lutem shumë të gjenena. Oke, okay. Atër kjo është një qështje... Problemi im, më falë, po. Problemi im që ndronë se ka në një mik, ka në një shok dhe mbyllet. Dua gazetar ta verifikoj çdo gjë në vend. Dakord. Atëherë ka një Dakord, dakord. Ai kryeministri, më fal. Po. Ai kryeministri duhet të shikoj këto problemet tona dhe hallet tona. Pikërisht këtë doja të thoja, sepse ka një vendim të qeverisë që do të bëj verifikimin pikërisht të asaj që thoni ju, pra, të tapive të ndarjes tokës ose titujve të pronësisë të 1992-shit dhe të ketë mundësi që secili të bëj verifikimin, pra, kujt i është mbivendosur prona dhe të ndahet shapi nga sheqeri. Shpresojmë që tjetë një zgjidhje e shpejtë kjo, sepse duhet të ishte bërë, në fakt, prej disa kohësh është folur, është lajmëruar, është stër lajmëruar, i ku gushti që do të fillonte, jemi në shtator, shpresojmë që shumë shpejt të marrë zgjidhje ky problem. Megjithatë, unë dua tani të ju falenderoj të gjithëve, ju përshëndes, ju uroj një ditë të mbar, le të takim nesër në orën 6 të mëngjesit, kush është për gazetat, ndërkohë që në 6:30 kush është për telefonin. Kështu që ju uroj të kaloni një ditë sa më të mbar. Ora juaj mbyllet këtu për sot. Mirupafshim.